Sot në pallatin e kongreseve, sekretari par i Komitetit Qendror të Partisë së Punës së Shqipërisë dhe kryetari i Presidiumit të Kuvendit Popullor, Shoku Ramizalia, pati një takime me një grup përfaqësuesish të inteligjencës së kryeqytetit. Mes tyre kishte shkrimtar, gazetar, artist të skenës të sektorit të muzikës, pedagog të Universitetit Enver Hoxha të Tiranës e të tjerë. Në takim ku merrte pjesë edhe sekretari i Komitetit Qendror të Partisë dhe sekretari i par i Komitetit Partisë të Rrethit Tiranës, Shoku Xhelil Gjoni, u zhvillua një bisedë e shtruar dhe sqaruese lidhur me problemet që dalin nga zbatimi i vendimeve të plenumeve të fundit të Komitetit Qendror të Partisë. Një vend të rëndësishëm në këtë bisedë zun problemet që kanë të bëjnë me sqarimin e situatës ndërkombëtare. Shoku Ramizalia foli gjatë për zhvillimet e kohëve të fundit në botë, veçanërisht për ngjarjet në Europën lindore, për drejtimet e politikës jashtme të vendit ton dhe qëndrimet e Partisë së Punës e të Shtetit Shqiptar për aspekte konkrete të këtyre situatave. A i theksoj se në çdo veprim partia e shteti ynë janë udhëqur e do të udhëqen nga qëllimi i shenjtë për të ruajtur lirinë dhe pavarësinë atë dheut, pushtetin popullor dhe socializmin në Shqipëri. Duke vlerësuar rolin e inteligjencës son, e cila vazhdimisht ka qenë e lidhur ngushtë me fatet e popullit të atë dheut e të socializmit, Shoku Ramizalia kërkoi prej saj që ashtu siç ka vepruar gjerë më sot, të jap kontributin e vetë të domosdoshëm për sqarimin e masave në mënyrë bindëse e të kulturuar, për zgjidhjen e problemeve që i dalin në vendit në situatën e sotme të komplikuar ndërkombëtare. Të pranishmit në takim çfaqen shumë mendime e sugjerime të freskëta e konstruktive për vënien në jetë më shpejt e më me efektivitet vendimeve të plenumeve të fundit të Komitetit Qendror të Partisë. Ata theksuan se është e nevojshme të bëhet një zbërthim i thellë e i gjithanshëm i vendimeve me qëllim që ato të përvetësohen e të zbatohen drejt dhe të shfaqen gatishmërinë e tyre për të marrë pjesë në këtë proces. Për ta bërë sa më mirë këtë, theksuan ata, organet e partisë të pushtetit, institucionet shkencore, kulturore dhe të gjitha organizmat shoqërore duhet t'japin një informacion më të gjerë e më kualitativ mbi veprimtarinë e tyre. U vunë duke gjithashtu roli i veçantë i shtypit e i propagandës në tërësi për të revolucionizuar rrënjësisht informacionet e veta. Të gjitha këto të shërbejnë më mirë punës sqaruese, bindëse e edukative me komunistët e masat dhe mobilizimit të tyre për përballimin e situatave dhe realizimin e detyrave. Diskutimet të shumta u bën edhe për disa probleme që kanë të bëjnë me aspektet të demokratizimit të jetës së vendit, siç janë ato të raporteve kuadër mas, të luftës kundër burokratizmit e liberalizmit, të zbatimit e mbrojtjes së ligjshmërisë socialiste e të tjerë. Për këto fusha u bën mjaft vërejtje të drejta dhe u konkludua se me një punë më të shkathët, të menduar e të organizuar mirë, janë të gjitha mundësit që të metat e dobësit të ndreqen. Në ndërhyrjet e tij, Shoku Ramizalia përsëriti edhe një herë se procesi i demokratizimit në vendin ton është i pakthyeshëm. A i shpjegoj kuptimin politik, ideologjik e praktik të masave të shumta që ka marrë kohët e fundit partia dhe pushteti popullor në fushat politike, ekonomike, kulturore, sociale e të tjerë. A i undal gjithashtu në shpjegimin e disa momenteve kyçe të mekanizmit të ri ekonomik, vënja në jetë me konsekuencë e të cilit do të sjellë me siguri një transformim e përparim të ndjeshëm e të shpejt të vendit tonë. Për këtë duhet punuar, theksoi Shoku Ramiz, jo vetëm me mobilizim e përkushtim të madh, por edhe me dije e imagjinat për të kapërcyer vështirësitë që do të dalin e që janë të natyrshme. Rëndësi kanë, tha ai, sidomos për sosjet në sistemin politik, duke rritur rolin e organeve të zgjedhura. Forcimi i rolit të pavarur të organizatave të masave, përcaktimi më mirë i marrëdhënieve parti-shtet, përsosja e sistemit të zgjedhjeve në kuvendin popullor e në këshillat popullore, vendosja demokratike e kuadrove drejtues në aparatet shtetëror ekonomik e të tjerë. Biseda, e cila zgjati disa orë e që u zhvillua në një atmosferë të ngrohtë të çiltërt,
u karakterizua nga një frymë lart gatishmërie, e ndjenjë atë dhe dashurie, nga një preokupim serioze vendosmëri për të vënë të gjitha forcat krijuese në shërbim të popullit e të ADV-ut socialist. Mi mbrëm atë dëruar të reshikues, kjo kronike vjetër disi e zbet dhe e gjatë, e lodhshme, si gjitha kronikat asaj kohë, ku thuaj se nuk kuptoj asgjë, është një nga të paktat momente që kanë mbetur nga njërit prej çasteve të rëndësishme të vitit 1990, njërit prej viteve që do të shënjonte fort historinë e Shqipërisë së shekullit kaluar. Një vit i cili do të transformonte jo vetëm regjimin, por do të jepte fund një regjimi 46 vjeçar komunist në Shqipëri, por do të linte edhe klasën e re politike që do drejtonte Shqipërinë dhe që vijon ta drejtojë ende Shqipërinë sot. Një vit i cili kishte në mes tij disa kulme, siç ishin ajo e protestave popullore masive, ambasadat, eksodi i madh i ambasadave dy korrikut, zgjimi intelektualëve dhe në fund ngjarjet e 10-orit, lëvizja studentore dhe krijimi i partisë par opozitare, pra pluripartitizmi në vend. Pra është një vit i cili ka shënjuar thell historinë shqiptare të shekullit kaluar dhe nga i cili ne kemi zgjedhur një ngjarje që deri më sot ka mbetur mister. Ka mbetur mister për arsye se pamjet e saj, si dhe materiali i plot i saj, megjithëse kanë qarkulluar gjatë vitit 1991, thuajse nuk gjendeshin mas. Një prej gazetave nuk e ka botuar tekstin e këtij takimi që sapo ndoqet, asnjëherë në ekranet televizive nuk është dhënë më ky takim, si dhe askush nuk ka dëgjuar debatet dhe diskutimet të cilat morën dhënë në Shqipërinë asaj kohe, por që nuk mund të çekoheshin se ç'ishin realisht. Bëhet fjalë për takimin e 12 gushtit të vitit 1990 midis Ramiz Alis, sekretarit par të Komitetit Qendror dhe presidenti shqiptar i asaj kohe, sekretari par i Komitetit Qendror të Partisë Punës së Shqipërisë, me një grup intelektualësh të zgjedhur të Shqipërisë. Është pothuajse elita intelektuale shqiptare, e cila në 12 gusht, mbas largimit të rreth 5300 vetave me ambasadat e UE-ja, pra emigrantëve shqiptar me ambasadat e UE-ja në Tiranë, thirret nga sekretari par i Komitetit Qendror dhe presidenti i Shqipërisë për të parë se ç'po ndodhte me të, se sa ishte kjo inteligjencë, kjo klasë intelektuale mbështetëse e transformimeve në vend, se sa mundi printe ajo zhvillimeve që priteshin të vinin dhe çmendonin ata për pluralizmin politik. Ka mjaft mistere, ka mjaft pikpyetje, sidomos për debatet që Ramiz Alia ka pasur në atë kohë me Ismail Kadaren, shkrimtarin e njohur dhe një nga figurat më të rëndësishme në vend, me kirurgun Sali Berisha, me Luan Omarin, aktualisht një jurist i njohur i asaj kohe, si dhe me të tjerë personalitete të cilët merrin pjesë në mbledhje. Ka pasur madje edhe një material të rezervuar për organizatat e partisë, i cili u lexua në ditët në vijim mbas 12 gushtit, por deri më sot askush nuk ka arritur ta dëgjojë me vesh të tij atë që ka ndodhur. Ç'ishte ky takim? Në të vërtetë, pse Ramiz Alia e kërkoi takimin? Çfarë thanë intelektualet dhe ç'është biseduar realisht për pluralizmin politik? Pluralizëm që do të vinte vetëm 3 muaj më vonë me lëvizjen studentore në 11 dhjetor të vitit 1990, pra të njëjtit vit. Ky emision do të përqendrohet në gjithë të zhvillim mjaft interesant. Por përpara se të mbrim këtu, pra përpara se të mbrim te takimi intelektualet në 12 gusht, le të bëjmë një rishikim të shpejt, pra të thjeshtzuar, pa u përqendruar gjatë në pikat më kulmore të vitit 1990. Është viti kur në fillim të vitit 1990 klasa politike shqiptare ishte të jetë të ronditur për dy arsye. Në Rumani kishte rënë regjimi i fundit ose regjimi i fundit komunist në Europën lindore, duke përjashtuar Bashkimin Sovjetik që tashmë kishte hyrë në një proces pakthyeshëm, ishte vrarë, ishte pushkatuar Çaushesku dhe gruaja e tij Elena dhe dukej se Shqipëria mbetej dominoja e fundit. Pikërisht në këtë kohë Ramiz Alia dëshmon 17 vjet më pas se ai ishte i bindur që Shqipëria do të rrëzohej, pra Shqipëria komuniste nuk do të ekzistonte më, por sa ai nuk ishte i bindur për të ndërmarr hapin kryesor, atë të pluralizmit politik. Le të ndjekim dëshminë e Ramiz Alis bër 17 vjet më pas për mënyrën se sa ai shikonte ngjarjet e vitit 1990. Mbas ngjarjeve të Rumanisë në 1990, si shihnit ju personalisht ndryshimet, si mendonit ndryshimet në Shqipëri? Po, tani, në zhvillimi i ngjarjeve në Europë, pas përmbysjes që ndodhi në vendet e lindjes, pa tjetër të çonte ke mendimi që ajo që ndodhi andej do ndodhte edhe në Shqipëri, në një mënyrë ose në një tjetër. Sepse ishte e qartë që kjo përfundim, ajo në fakt ishte rezultati luftës ftoftë. Lufta e ftoftë nuk do të kufizohi vetëm mërzimin e sistemi socialist në një pjesë të vendëve, do t'i përshinte të gjithë. Pra, mundësia e përmbysi socializmin në Shqipëri ishte evidente. Pra ndaj, në atë kohë, ne u përpoqëm që të ndërmernim disa masat të ndryshme me qëllim që
të lehtësonim këtë kalim. Unë duhet të theksoj që masat që morëm neve, kam parasysh atë vit, vitin e fundit, ne vëm 4 plenumet Komitetit Qendror, të cilët njeri mas tjetrit kanë marrë, janë marrë disa vendime që qoftë në fushën ekonomike, po veçanërisht në fushën politike. Ka patur, unë isha për atë që të zhvillohej sa më shumë ajo pluralizmi i mendimit. Do më njerëzit të shprehnin lirisht mendimet e tyre. Në atë kohë ne morëm vendimin për çështjen e pasaportave, dhënien e pasaportave, pra lirinë e qarkullimit, si të thuash. Në atë kohë filluan edhe kontaktet e para me botën e jashtme, çik më tepër. Por unë dua të them këtë, që në atë kohë mendimi im ishte që të gjitha këto masa nuk dalin jashtë kuadrit të sistemit socialist. Nuk isha në atë kohë gati as për pluralizmin politik, në kuptimin e pluripartizmit, as në kuptimin që të ndryshonte sistemi nga sistemi socialist, i hapesh rrugë ekonomisë të tregut, ekonomisë kapitaliste të tregut. Kjo ishte bindje ime në atë kohë, flas veçanërisht deri në nëndorin e atij viti. Duket se Ramizalia nuk ishte i përgatitur për sistemin pluralist, por në vend kishin filluar tashmë që gjërat të lëviznin. Fillimisht në Shkodër, në fund të janarit, një grup personash tentuan të hedhin ose të rrëzojnë bustin e Stalinit, që ishte i vendosur në qendër qytetit, ndërsa më pas në mars në Kavaj filluan protesta masive që nisën nga një ndeshje futbolli dhe që përfunduan me ndërhyrjen e forcave speciale dhe me vrasjen e idealoshit ri Josif Budës. Po si ishte informuar dhe shqetësim pati drejtimi i Partisë Komuniste, drejtuesit kryesor të Partisë Komuniste të kohës, Partisë Punës së Shqipërisë, për ngjarjet që po ndodhin në Shkodër dhe në Kavaj, të cilat po paralajmëronin rrëzimin e mundshëm të regjimit komunist në Shqipëri. Le të ndjekim edhe një herë dëshminë e Ramizalis bërë 17 vjet më pas. A kishit informacione ju se situata në vend do vinte duke eksploruar mbas ngjarjeve të Shkodrës, Kavajës dhe disa ngjarjeve në Tiranë? Nuk ka dyshim që disa të dhëna, siç përmendi ti, ngjarjet e Shkodrës, ngjarjet e Kavajës, disa pakënaqësi, disa artikuj që filluan të shkruhen nga disa intelektual, për shembull pati Ylli Popa shkruajti Ismail Kadareja në atë kohë, shkruajti Sali Berisha, ku dukesh e sheshit kupton që asnjëri nga këta nuk propozonte që të ndryshohet sistemi, por kritika, vrejtje për çështje të veçanta bëheshin. Kjo padyshim kupton tregonte që duhet të lëviznim në këtë në ndryshimet, domethënë ndryshimet ishin bërë të kohës të domosdoshme. Mos harrojmë gjithmonë, unë gjithmonë e them këtë dhe do ta theksoj prapë, që ndryshimet në Shqipëri kanë të bëjnë me faktorin e jashtëm. Domethënë ishin të interesuar bota perëndimore. Në qoftë se Amerika, shtetet të tjera të Evropës ishin të interesuar që socializmi të përmbysej në këto vende të lindjes, aq më tepër ishin të interesuar edhe për Shqipërinë që mbeti vetëm. Dominoja e fundit, siç thuash, do të binte. Dhe ato punonin në këtë drejtim. Por duke se Ramizalia nuk ishte ndej përgatitur në krye të udhëheqjes komuniste që të bënte ndryshime drastike, për të përcaktuar vijën e tij dhe për të shprehur që do të bëheshin ndryshime por të kujdesme dhe se nuk do të kishte një përmbysje të plot, ai mbrin një ditë në Kombinatin Autotraktorëve në Tiranë për të dhënë mesazhin e tij. Le të ndjekim një pjesë thelbësore nga fjalimi i Ramizalis, ku dëgjohen dhe fraza kryesore që ai lëshoi në atë fjalim dhe që u bë lejmotivi i shtypit komunist të kohës, nuk tundet të raboshi nga fjalët apo diçka e tillë. Le të ndjekim këtë fjalim që sikurse thash, ishte fjalimi programatik i Ramizalis për zhvillimet e vitit 90 të parashikuara si Partisë Punës. Burimi i fushatës ulët denigruese e provokuese është si gjithnjë Beogradi. Ne kjo nuk na çudit, sepse e tillë antishqiptare ka qenë kurdoherë politika Jugoslave. Si të mos indinjohen
kur propaganda jugoslave përpiqet të gjejë dhe të nxitë element antikomtar për të shfrytzuar për qëllimet e veta, a nuk e nxjerr sheshit Radio Titogradi se cili është ky qëllim i Beogradit, kur para dy ditësh transmetoi thirrjen Slobodan o Slobodan e të çliro popullin Shkodran? Por harrojnë kokat e nxehta të shovinizmit serb, fjalën e urtë dhe të vjetër të Shkodër Locës, stundet Taraboshi nga era. Në të vërtet, tentativa për ta përqendruar gjithë transformimet politike në Shqipëri tek Beogradi dhe për nxitur ndjenjat nacionaliste do të ishte vetëm njëra nga strategjitë. Njëkohësisht mediat televizive që kontrolloheshin krejtësisht nga Partia e Punës në atë kohë dhe ato të shtypit shkruar tentojnë t'i kthehen ose t'i bëjnë jehon fjalimit Ramiz Alis për të treguar që uniteti i popullit me partinë, një fraze famshme 46 viteve në Shqipëri, ishte i çelikt. Le të ndjekim material të rrallë marrë nga reagimet që pati ose që televizioni i asaj kohe organizonte me intelektualet pikërisht si përgjigje ndaj fjalimit ose si solidaritet ndaj fjalimit të Ramiz Alis. Le ta ndjekim. Studentët jemi mjaft të indignuar për këtë gënjeshtër të tillë, të gënjeshtër kaq trashanike, ai sa mund të themi ka marrë 31 budallëku dhe me këtë mund të qeshim të gjithë. Zotë, ne jemi mësuar me të tilla shpive, por këta s'kan shtë bëjnë, ata gjithmonë janë mundu me edhe shkopi, por asgjë do të arrinë. Ne kjo politike tyre na bën që jemi më të fortë, të jemi më vigjilent, edhe të ecim më përpara në rrugën që na mëson partia. S'kam se të na qenë alli ne. Ne këtu jetojmë shumë të lumtur. Kuzhina qendrore e që përgatit diellët bajate të shpifjet është në Beograd. Dhe kjo kuzhinë ka filluar të nxjerr tym që në fillim që janë hedhur themelet e Shqipërisë së lirë dhe sovrane. Ne do t'i përqijemi me punë dhe të realizojmë të gjitha detyrat për të bërë atëllën tonë socialist sa më të fuqishëm. S'kan që bëjnë as Shkodrës, as Shqipërisë, as Slobodani dhe as shokët e tij. Vigjilon një parti, vigjilon një popull që s'do të tremë të synit kur çdo armiku, sa do i mos qoftë në numër. Pra nuk tunden manet shqiptare, pra nuk tunden uniteti Parti Popull, pra nuk tunden dënia shqiptare. Por fushatat propagandistike të kohës pavarësisht se tentonin të ruanin statu quo dhe të dëshmonin unitetin e çelikt midis partisë dhe popullit kishin një handikap të madh. Handikapi kryesor ose problemi kryesor i shoqërisë shqiptare të asaj kohe nuk ishte vetëm mbetja si dominoja e fundit në Europë, pra vendi i fundit komunist në Europë, por kriza e tmerrshme ekonomike që kishte mbërthyer Shqipërinë. Pak muaj më pas, në fund vitit 1990, në fillim 1991, një nga kamerat e para që depërtoi në Shqipëri nga shtypi i huaj ishte ajo e stacionit amerikan ABC. Një gazetar i këtij stacioni arriti të mbrinte në Shqipëri pak muaj mbas kësaj situate, disa muaj mbas kësaj situate, për të treguar se ç'po ndodhte në atë që quaj kështjella e fundit staliniste në botë, për të treguar se cila ishte situata ekonomike në të vend. Materiali që ju do ndiqni është marrë nga ky dokumentar dhe dëshmon se sa e tmerrshme ka qenë situata ekonomike, por dhe varfëria në Shqipëri. Është materiali i parë ku shumë nga trinjtë sotëm padyshin nuk do ta besojnë, shumë nga ata që e kanë jetuar atë kohë do t'ju duket çudi duke ripar atë jetë që kanë bërë 17 vjet më parë. Le të ndjekim këtë dokumentar që dëshmon se sa e varfër ishte Shqipëria asaj kohe. Carts and horse-drawn wagons are commonplace. Even in the capital of Tirana, the few cars seen on the streets are owned by the government. Rush hour here is on foot. People walk everywhere. Often the limits of their social and economic life depend on how far they can walk in a day. The misery level in Albania is high for everyone. Mylinda Gorja is a college-educated woman whose husband has a good job. But that doesn't help her when it comes to shopping. No fruits, no apples, no bananas, well, no vegetables. It must be very frustrating for you. Let's see what else we can find. At the milk store, the door was padlocked. They're closed now. This is their schedule when they're open? Yes, this shop is open at 3 in the morning. 3 a.m.? What time do you have to get here? We must awake
in 2 o'clock in the morning, and they must... You get up at 2. Yeah, 2. You get online at 2. They open at 3. Yeah. How long will you stand online to get milk? For 1, 2, 3 hours. It is entitled The Killer of Sleep Milk. After all their trouble, the milk they end up with is powdered. Empty shelves are just one reminder of the broken promises the people here are facing. We travel through remote Albania. 65% of the population live in mountain villages or on government-run farms. Here we found rows of young women doing back-breaking labor, plowing hundreds of acres of farmland by hand, work done in most countries by farm animals or machines. $1 in a day. Sprissa is 17. Her mother also worked these fields. Is there something else? You are an attractive young woman. Is there something else you would like to do besides work in the field? I want to be a dancer. As we left, our translator whispered that the girl had been too afraid to tell us the truth. She's paid just 50 cents for a 12-hour day. Years of government intimidation have left workers fearful of saying or doing the wrong thing. Pasti materialit tronditës si dëshmon se cila ka qenë Shqipëria komuniste e kohë, cila ka qenë situata ekonomike dhe varfëria në vend që sikur se tha shumë nga tri nuk do ta besojnë, ndërsa ata që e kanë jetuar do të befasohen ndoshta me rikthimin në atë realitet. Rikthehemi si sërish në zhvillimet kronologjike, duke parë që situata ishte e pamundur që të mbahej mbas ngjarjeve në Shkodër, në Kavaj mbas një lloj zgjimit intelektualve, qeveria komuniste e kohës tenton të bëjë një lloj makiazhi për ta zbutur dhe për të marrë disa masa që quheshin demokratizuese. Ramizalia u shpreh në intervistën e pak minutave më parë, pra që ndoqët më parë, se katër pleniume u zhvilluan gjatë një viti, saqë nuk ishin zhvilluar për një kohë gjatë në Shqipëri. Ndër këto pleniume u mor dhe një vendim për të zhvlefsuar se për të hequr njërin prej neneve më famkeqt kushtetutës Shqipërisë, nenin 55 për agitacion e propagandë kundër pushtetit popullor. Ishte neni që cili kishte dënuar me burgime nga 3 deri në 10 vjet një numër të pafundëm shqiptarësh që padyshim shpeshherë për arsye thuajse banale. Ky vendim merret dhe hidhet, pra votohet në parlament. Ne kemi arritur të sigurojmë kronikën e rrallë të kohës ku Manush Myftiu, zëvendës kryeministri i Shqipërisë, bën propozimin për heqjen e këtij neni. Megjithëse dhe në fjalimin e Manush Myftiut tregohet një tentativë për të shpjeguar që dhe kjo heqje nuk është në mas kush e di se çfarë, por është një mas e zakonshme, sepse dukej që ndryshimet vijonin ta trëmnin drejt udhëheqjen komuniste të kohës. Në krimet kundër shtetit, për të cilat propozojnë ndryshimin në kodin penal, është edhe krimi i agitacionit edhe i propagandës. Sot, kodi penal parashikon dënimin e agitacionit e propagandës fashiste, antidemokratike, fetare, luftënzitëse, antisocialiste. Formulimi i krimit të agitacionit e propagandës është të përgjër dhe lështek për interpretime të ndryshme subjektive të cilat në praktik mund të sjellin pasojat pa dëshirushme, sepse mund të cilësohen e dënohen si armiq edhe persona që nuk janë të tillë. Partia dhe qeveria kanë kërkuar gjithmonë që shtetasit të mbrojnë nga interpretimet e veprimet arbitrare të çfarëdo organi. Prandaj në projekt ligj agitacion dhe propaganda kundër shtetit janë riformuluar e përcaktuar me qartë, duke konsideruar krim vetëm ato akte të agitacion dhe propagandës me gojë, me shkrim e në format e tjera, që kanë si qëllim përmbysjen e rendit shoqëror, shtetëror të vendosur në Kushtetutën e Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë, kurse propaganda fashiste dhe ajo lëvizje mbeten si krim kundër shtetit dhe janë parashikuar në një paragraf më vete. Me këtë formulim, dispozita e kodit penal për agitacionin e të propagandën menjanon rrezikun e subjektivizmit e të interpretimeve që mund të çojnë në shkeljen e lejshmërisë dhe të drejtave të lirive demokratike të shtetasve të sankcionuara me kushtetut, duke siguruar njëkohësisht mbrojtjen e interesave të shtetit. Por duket se për të bindur drejtuesit komunist kohës për të bërë ndryshime dhe për të hapur
sistemin. Pra për të hapur drejt perëndimit, i angazhohet edhe diplomacia botërore. Perez de Cuellar, sekretari përgjithshëm i organizatës Kombeve të Bashkuara, mbri në maj të vitit 1990 në Tiranë në një seri takimesh i shoqëruar nga një numër shumë i madh gazetarësh, të cilët kishin përfituar nga kjo vizitë për të marrë të drejtën që të hynin në Republikën më të mbyllur të globit. Perez de Cuellar mbri në Tiranë, ai zhvillon takime me ministrin e jashtëm Reis Malile dhe sekretarin e parë dhe presidentin e kohës Ramiz Alin, si dhe me kryeministrin Adil Shaçani. Le të ndjekim një kronikë që bën fjalë për takimin e Perez de Cuellarit me Ramiz Alin. Ndryshe pushteti ynë nuk do të qëndronte në këmb asnjë ditë. Kombaskoje ne kemi bërë ndryshime që janë përgjigjur zhvillimit të vendit. Edhe ndryshimet që po bëjmë tani vërtetojnë këtë konsekuencë dialektike. Çdo ndryshim, forcimi i demokracisë, rritja e iniciativës së masave, nuk vijnë në vetvetiu ose me dekrete. Por duket se regjimi komunist i kohës nuk ishte hequr dorë nga metodat e tij të vjetra, duke se një pjesë e madhe e strukturave të Ministrisë së Brendshme dhe Sigurimit të Shtetit punonin intensivisht për të ndjekur të gjithë ata persona që duket se përbënin problem për regjimin. Un kam arritur të siguroj vetëm tre materiale të jetë interesante, dy prej cilave nuk bëjnë fjalë për këtë kohë, por për një kohë më të vonë, që i takon dhjetorit vitit 1990, por po i sjell si ilustrim të asaj që ndodhte. Janë tre materiale, njërin prej cilëve do ta ndiqni në fund, ndërsa dy prej tyre unë kam vendosur tani. Janë materiale që bëjnë fjalë për dy personazhe të cilët më vonë do të merrin një peshë në zhvillimet politike shqiptare të viteve 90-2007. Janë dy dëshmi ose dy raporte sekrete që Sigurimi i Shtetit, firmosur nga Hekurani i saj, ministri i Brendshëm i kohës, i çonte sekretarit par të Komitetit Qendror të Partisë dhe Presidentit të Republikës Ramiz Alia, ku informonte për ato që po ndodhnin në midis intelektualëve. Raporti i parë i sigurimit i takon dhjetorit vitit 1990 e kam sjell vetëm si shembull për të parë se si Sigurimi i Shtetit përgjonte në çdo hap intelektualët dhe bën fjalë për mënyrën se si mjekët komportoheshin në dhjetorit vitit 1990 mbas shpalljes së pluralizmit. Ky material dëshmon se sa fort janë ndjekur ata më parë, por unë nuk kam arritur ende këtë moment të kem në dorë përveç se këtyre dy materialeve dhe një tjetër në fund. Të jetë interesant për të parë se si funksionon dhe sigurimi shtetit. Le të ndjekim të material. Një mjek i spitalit klinik numër 1 na informon se një gazetari i gazetës Torinos, La Stampa, është interesuar për të takuar Sali Berishën, të cilin e ka takuar më datë 17.12.1990, ku ka marrë prej tij një intervistë. Kurse shumica e mjekve, kryesisht të shefat e klinikave, janë të gjithë pro Partisë Demokratike dhe kërkojnë ndryshime rrënjësore në pushtet. Shefat e klinikës si Pandelicino, Nestor Treska, Adnan Kastrati, Ylli Popa e Sali Berisha grinden vazhdimisht në dhomën e Ylli Popës, duke qenë në vazhdimsi i pranishëm edhe mjeku Isuf Kalo. Më datë 17.12.1990, Sali Berisha ka shkuar në spitalin numër 1 dhe i ka thënë mjekes Merita Sheu që të lajmëroj punonjësit e spitaleve numër 1, 2, 3 dhe 4 se në orën 13 të datës 17.12.1990 ka mbledhje në sallën e spitalit numër 1, organizuar nga Partia Demokratike. Këtë veprim, Saliu e kreu pa dijenin e drejtorisë së spitalit numër 1, gjithashtu pa dijenin e këtij drejtori. Saliu ka urdhëruar punonjësit e repartit të hemodinamikës që të përdorë kompjuterin e të shtyp programet e Partisë Demokratike. Ky material, sikur se thash, është një material i cili bën fjalë për mënyrën se si Sigurimi i Shtetit ndiqte disa nga personazhet problematik të kohës. Është një material i dhjetorit 1990 për arsye se nuk kam pasur shumë materiale për pjesën e mëparshme. Materiali i dytë bën fjalë për mënyrën se si ndiqeshin disa nga pedagogët e Institutit Lart të Arteve të asaj kohe, Akademia e Arteve të Bukur aktualisht, dhe që i takon poshtu një material të jetë sekret të dërguar nga Hekurani i saj për Ramiz Alin. Le ta ndjekim. Një studente në degën violin, në të njëjtën kohë dhe sekretar organizatës së rinisë, shprehet. Edi Rama ka shfaqur mendime për pluralizmin politik dhe ka kritikuar themeluesin e partisë. Pedagogu i rusishtes Dashamir Toska dhe sekretarja e muzikës Xhemile Ymeri nxisin studentët që të bashkohen çdo ditë më shumë, duke u thënë se Partia Demokratike përkrahet gjërësisht nga rinia dhe masat, pasi ajo i përket të ardhmes.
Nga të gjitha materialet duket se personi më i survejuar nga sigurimi është padyshim dhe njeriu më i rëndësishëm i kohës në vend jashtë strukturave komuniste, shkrimtari Ismail Kadare. Ismail Kadare është në qendër të furtunës së sigurimit të shtetit për arsye edhe të një letre që ai kishte dërguar në maj të vitit 1990 Ramiz Alis, në cilën duke folur për shqetësimet më të mëdha të shoqërisë shqiptare, prek direkt drejtuesit e sigurimit të shtetit dhe dhunën që ata po ushtronin ndaj intelektualëve. Le të ndjekim dëshminë e Kadarez dhënë disa vjet më vonë për letrën që ai çoi Ramiz Alis, pse ja çonte dhe ç'thoshte në këtë letër. Le ta ndjekim këtë material. Isha ndërkaq gjithmonë kisha një shqetësim të bëj diçka, çfarë duhet bërë. Kështu që në 90-ën unë i bëra një letër në 3 maj, shumë të ashpër, e cila është botuar, shumë të zymt, me krime, me vrasje, me të gjitha shumë të thuar. Në mos gaboj unë, të paktën nga botimi, përmendën dhe emrat e shefave të sigurimit të shtetit. Shefi... Njeri prej cilve ju ka akuzuar më pas. Po, shefi sigurimit të shtetit, me Ramizi që torturon të njerëzit. Kam përmendur një pjesë biros politike që i shkelin ligjet, si Rita Marko, Spiro Koleka, birin e Spiro Kolekës që torturon të njerëzit. Kam përmendur një 10 emra artiste edhe kineas janë të rahur e të vrarë nga sigurimi. Erdhëm në shtëpi më treguan kurizin me njolla, e thash më kanë ardhur, kanë treguar. Për vrasjet në kufi, për... Me një fjalë është një letër tepër e zymt, për sidomos për një urgjës komunist, dhe kur mora përgjigjen e tij, përgjigja e tij ishte jashtë çdo përfitërimi. Dëshpëruse. Nuk jep të ky njeri që duke aqë i mirë kuptushëm, asë një shenjë mirë kuptimi. Të dyja letrat janë botuar. Në 2005-ën të dyja letrat u përmblodhën në një libër botuar nga shtëpia botuese Onufri, në cilin është letra e Kadarez dhe përgjigje Ramiz Alis. Çfarë shkruan realisht Ismail Kadare në këtë letër? Pjesa kryesore e saj përqendrohet tek Ministria e Brendshme. Sipas tij, fryma e përgjithshme kundër inteligjencës është duke u përpunuar në Ministrinë e Brendshme. Ndër tjera Ismail Kadare shprehet: "Unë nuk e njoh zëvendësministrin e punëve të brendshme Zulfiqar Ramizin, por për të flitet zi e mëzi kudo. Është e mundur që populli shqiptar të ketë humbur sensin dhe bon sensin politik sa të bëj akuzat kota me fjalë tjera, të urrej pa arsye dhe të doj pa arsye? Unë mendoj se ky popull e ka ende këtë sens dhe se ai e di kë do, siç di gjithashtu se kë nuk do. Unë është një bisedë përgjithshme në Shqipëri, që Zyrtar Ramizi merr pjesë dhe vetë dhe me një zell të shquar në rrajet e njerëzve, se është frymëzuesi kryesor i asaj psikoze të smur për të cilën fola më lart, se është një nga acarusit kryesor të njerëzve. Unë kam pasur rastin të njohë drejtorin e përgjithshëm të policisë Dilaver Bengazin, i cili sapo ka mbaruar e ka reklamuar punimin e tij shkencor për dorimin e policisë për shpërndarjen e turmave. Jam habitur gjithnjë se si ky falsifikator ordiner, i cili kur ka qenë kryetar i dosisë Tiranës është përpjekur të kundisë një proces kundër meje, ka bërë një karrierë kaq të thjeshtë dhe i është besuar një post kaq delikat. Urrejtja për inteligjencën është karakteristik e përbashkët e këtyre personazheve që përmenda më lart. Jam pjesë nga letra e Ismail Kadarez drejtuar presidentit të Republikës Ramiz Alia në atë kohë. Një letër e cila merr përgjigjen e menjeshme të Ramiz Alis, një përgjigje që sipas Kadarez ishte zhgënjyse. Le ta ndjekim dhe një herë dëshminë e tij se cila ishte përgjigja që ai mori nga Ramiz Alia. Unë kur e lexova letrën i thash ti me shoqe, mirë Shqipëria që ka shpresë këtë njerëz. Unë në rrasën më të parë duhet ta rrasisem nga ky vend për të thënë që ky mos keni besim këtë njerëz, duhet të fituar, duhet bërë diçka vetë. Nuk bëhet. Po cili është mendimi Ramiz Alis për letrat që mori nga Kadareja, për përgjigjen që i ktheu dhe më pas për largimin e Ismail Kadarez? Duket se Ramiz Alia në asnjë rast nuk ka pasur një qëndrim të ndryshëm, por e ka quajtur të gabuar gjestin e Kadarez, pavarësisht sikur se dash kësaj letre që u lexova. Le ta ndjekim dëshminë e tij. Pra, është kronika duhet jetë gati duke u përgatitur nga regjia, është një dëshmi e vitit e disa ditëve më parë e Ramiz Alis, në cilën ai flet për raportet e tij me Ismail Kadaren, për bisedat që kanë pasur dhe për largimin e Ismail Kadarez. Presoj që regjia ta ketë gati. Si e morët lajmin për ikjen e Kadarez? Kadareja ka ikur kur unë isha në Kombet e Bashkuara. Do më thënë, unë vajta në shtator të 1990-ës. Bile në aeroportin e Tiranës, kur jam nisur, midis të tjerëve, doli edhe Kadareja të më përcilte. Mos harrojmë, Kadareja në atë kohë ishte nën kryetari Frontit Demokratik, pra doli edhe me këtë situaç funksion. Siç kishin dalë edhe shumë të tjerë.
Kjo ishte era e fundit që pa Shkadaren në Shqipëri. Sepse kur u ktheva unë nga Komet e Bashkuara, dhe kjo kthimi im është bërë mbas një jave, mbas 10 ditësh, jo më shumë, sepse unë nuk qëndrova gjatë në Komet e Bashkuara. Kur vinë në Shqipëri, mora vesh që Kadareja ka ikur. Si e mora. Naturisht më erdhi shumë keq. Dhe bile ishte një pabesi. E konsiderova një pabesi ndaj meje. Pse pabesi? Sepse Kadareja me mua fliste hapur. A i më kishte ardhur në zyrë, muajin maj të 90-s, edhe me kishte folur tonë me shumë gjëra, shumë mendime, çfarë duhet bërë, si duhet bërë, synon, mendon të ai, çfarë duhet bërë për fshatin, si duhet reformat tona të shkojnë më përpara, në politikën e jashme, në politikën kulturore, etj, etj. Unë fliste me mua hapur fare, kupton, pa asnjë droje. Dhe them të drejtën më erdhi ashtu, thash po kë, priti që unë t'hiki, edhe jam bath i kemve, kupton, pat, më thanë, pa më lejmë rori i gjë. Puna e ti, asgjë më tepër. Unë e kam thënë diku, e përsëris, kupton, për mua, Kadareja mbetet një shkrimtar i çquar, një talent i veçantë, i madh, kupton, por një politikan i keq. Ishte më shumë kjo një hyrje për të mbritur të takimi me intelektualet, por përpara sa të vi ky takim, që do të jetë tema kryesore e këtij emisioni, le të përqendrohemi edhe në një ditë që pati dy evente të jetë të rëndësishme, dy evente që kanë shënuar thellë historinë e kombit shqiptar në të dy anët e kufirit që i ndante ata në vitin 1990. Bëhet fjala për dy korrikun e këtij viti. Dy korrikun kur dy evente paralele po zhvilloheshin, njëri në Kaçanik dhe tjetri në Tiranë. Evenimenti i parë ishte të jetë i rëndësishëm. Kuvendi i Kosovës ishte mbledhur në qiell të hapur në Kaçanik për të shpallur Republikën e Kosovës, për ta shpallur Kosovën, pra krainën autonome që ishte hequr tashmë dhe kjo e drejt republik në kuadrin e Federatës Jugoslave. Është një kronik e rrallë e kohës, e realizuar nga kolegu im Baton Agjiu dhe Andi Bushati në një dokumentar të rrallë për 25 vitet e përpjekjeve kosovare. Le ta ndjekim se si më dy korrik në Kaçanik, Kosova shpalli, se si në dy korrik në Kaçanik, Kosova shpalli republikën e saj. Le ta ndjekim të material që sikur se thashë shumë interesant. Jashtëzakonshme që e mbajtën në qiellin e hapur. Shikues të nderuar, ora është 10:16 minuta, kur delegatët e Kuvendit të Kosovës, shumica prej tyre, kishin ardhur për të mbajtur mbledhjen e caktuar më parë për sot dy korrik. Mirë po, siç dronte shumë kush, dera e sallës, përkatësisht të ndërtesë të Kuvendit, u gjend e mbyllur. Shoku Iljas, na rëfeni, çfarë ka bëhet tash? Nuk jam i njoftu më krejt çka po ndodh. Unë, si që bëshini, jam në mesin e delegatëve. As që e di se kush ka ordnu që dyrtë e Kuvendit t'ju mbyllën delegatëve. Me dy korrik, 114 nga 128 deputetës shqiptar të Kuvendit të Kosovës u mblodhën jashtë mureve të godinës së parlamentit të rrethuar nga milicia serbe dhe shpallën një zëri deklaratën kushtetuese që e konsideron të Kosovën republik, një njësi të barabart në kuadrin e Federatës Jugoslave. Duke u nisur nga vullneti shprehur vendosmërisht anën banë Kosovës nga shumica e popullsisë Kosovës, vullnet ky i sublimuar edhe në deklaratën e Akademisë të Shkencave dhe të Arteve të Kosovës, për pozitë të re kushtetuese të Kosovës, si dhe duke u nisur nga roli dhe pozita e Kuvendit të Kosovës si organ përfaqësues dhe kushtetut dhënës më i lartë i pushtetit dhe i veçeverisjes në Kosovë, Kuvendi i Kosovës solemnisht shpall deklaratën kushtetuese mbi Kosovën si njësi të pavarur dhe të barabart në kuadër të Federatës Konfederatës të Jugoslavisë si subjekt i barabart me njësi tjera në Federatë Konfederatë.
Një ngjarje të jetë tronditëse po ndodhte po ato çaste në Tiranë, kur disa qindra të rinj shpërthyen murin e ambasadës gjermane rreth 102 vet dhe u strehuan brenda territorit sa. Ishte mbasditja e dykorrikut pikërisht ato momente që në Kaçanik, në qiell të hapur, po deklaroi Republika e Kosovës në Shqipëri, disa qindra vet që më pas u bën mira, rreth 5300 veta, shpërthyen dhe hynë në ambasadat e huaja në Tiranë për t'i shpëtuar njërit prej regjimeve më represive dhe më të mbyllur, më të izoluar të globit. Kjo histori të cilën unë nuk do doja ta prek në këtë emision për arsye se do të meritoj një emision krejtësisht të veçantë në muajt e ardhshëm, ndoshta në vigjilje të korrikut kur tjetë dhe për vjetori i saj, pra nuk duhet i prek materialit që kam bledhur për këtë moment të jetë interesant të shqiptarve, u mbyll më në fund në 13 korrik kur në Brindizi 5300 vetët që ishin strehuar në ambasadën e huaja arritën të largohen për mes pasaportave mbas një qëndrimi një javë në ambasadën e huaj në Tiranë. Pra, meqense nuk dua ta prek gjithë historinë e dy korrikut të cilës do t'i kushtoj një emision të veçantë, le të ndjekim vetëm momentin e fundit, mbërritjen e emigrantëve shqiptar në portin e Brindizit në botën e lirë, siç e quajnë ata, mëngjesin e 13 korrikut të vitit 1990. Siamo liberi, siamo liberi. Voglio la libertà. C'è la mia famiglia, aspetta un bambino libero. Libero, libero. Libero, un bambino libero. La mia bambina è libera. Grazie l'Italia per tutte le cose. Grazie, ciao, ciao. Ti dai un grosso bacione. Imazhi i atij djali, shoqëruar nga bashkëshorti e shtatzanë dhe nga fëmia i vogël që mban bisupe, u bë simboli i shqiptarëve që kërkonin lirinë. Por kishte shumë shqiptarë të tjerë, shumë të rinj të tjerë, të cilët në Shqipëri nuk po rrinin të kuptonin se pse regjimi nuk po ndodhte, po nuk po bënte ndryshime të shpejta. Pjesa më e madhe e tyre ndanin Shqipërinë ose drejtimin komunist të kohës në konservator dhe i vishnin kostumin e liberalit Ramizalis. Një pjesë e tyre ishin të jetë të shqetësuar dhe gati të nervozuar që Ramizalia nuk po ndërmerrte transformime të shpejta. Njëri prej këtyre trimëve, të cilën unë kam zgjedhur për arsye të angazhimeve të mëpasme, ishte pedagog shumë i ri në Institutin e Lartë të Arteve dhe quhej Edi Rama. Le të ndjekim në një intervistë përpara se të hyjnë takimin me intelektualet se si Edi Rama konfrontoi dhe me babain e tij, antar i Komitetit Qendror në atë kohë, pikërisht për arsye të Ramizalis dhe qendrimit të tij. Se kisha një vit e kusur, që kurse i mat ishte zgjedhur në ta shoqëruarin presidium të kuvendit popullor, që kur shkoja në shtëpi, sepse nuk jetoja më me prindrit, kur shkoja në shtëpi, konfliktohesha çdo diel që merra pjesë në një drek, pikrisht për atë presidentin e asaj kohe, duke i thënë Timeti si ka mundësi që ti e takon dhe nuk i thua atij se çfarë mendojmë për të, që ai është një armik i këtij vendi dhe që ai duhet iki nga ai vend. Dhe natyrisht, asnjë drek nuk mund të zhvillohej normalisht në këto diela dhe unë ikja për të rikthyer 2-3 diela më mbrapa dhe për bërë po këtë mohabet. Dhe kur gjithmonë kur unë ikja ose kur i matë çoj nga tavolina, e vetmja gjë që thoja është mos ma sjell Zoti një herë përballë atë njerëj. Por Zoti do t'ja sillte përballë Ramizalin një numri prej rreth 60 intelektualësh që përbënin ajkën intelektuale të kohës. Shumë prej tyre ishin njerëz të njohur që drejtonin pothuajse krejt jetën kulturore, por edhe shkencore në vend. Ishin njerëzit tek të cilët Ramizalia kishte pikpyetjet e mëdha dhe që donte të kuptonte se realisht ç'mendonin për regjimin dhe sa ishin të përgatitur për ndryshime. Pra, është ky momenti kur në 12 gusht ai vendos të takojë këtë intelektual jo në pallatin, jo në Komitetin Qendror të Partisë Punës së Shqipërisë, por në pallatin e Kongreseve në një sallë. Do të ishte një takim informal por befasues. Asnjë prej intelektualëve nuk merr ftesa, janë instruktorët e Komitetit Qendror dhe Komitetit Partisë Tiranës që i takojnë kudo që munden, në kafene, në bulevard, në rrugë dhe i ftojnë në një takim me sekretarin e parë dhe presidentin e Shqipërisë. Le ta ndjekim dëshminë e Ylli Popës se si e ka marrë këtë informacion. Në kërkim të kohës humbur, unë u stimulova nga një plenum i Komitetit Qendror që u ban atë kohë, në 90 ndoshta, në muajt e parë, nuk e di se cilët që mas radhe, po Ramizalia në atë kohë dha disa teza një qikë ma liberale, ma të shtendosur, si me thënë. Edhe atëre unë thash për të shkruj edhe unë një shka, edhe fillova unë të shkruj. Kur rastësisht takoj Teodor Kekon, i shkreti Teodor,
e takoje aty afër shtëpisë time. Edhe thotë Teodori ishte në bashkimi. Drita. Ë? Ka zënë drita. Ke drita? Po. Ë, nëse ai më kërkoi një artikull mu. Thash unë, ore thash po unë jam duke konceptuar një artikull kështu dhe kështu e kishte filluar ta shkruaj on këtë, kupton? Kishte shkruar gjysmën po thoj të kësaj. Thot pa po dosh, hajde ta shikoj, thash unë. Hajde në shpi ka unë, me që një shima, erdhe e aty në shpi, e ledzoj e, a i furi dorët në kokë. Po, dhe që ke mërë thash, po kjo është një bombë, mërë tha, kupran. Tha, po, pastaj të nesëmen, më thot mu, shiko, thot, ajo gazeta time, thot, nuk ka tirash, thot, kupran. Do të humbasi kjo artikull, ma mirë që e ke zëri popullit, artikullin. E nejse unë vendosa pastaj asho. Më dha dhe këshill që në fund fare tha pjesa e fundit të lidhet në pjesën e fillimit, don nga ana teknike kështu don, që unë nuk e dije në fakt, kupton. Edhe e bëra si më tha ai. Edhe kështu që po unë përpara se sa të me qenë se paraqiste një ishte një diçka e veçantë artikulli, edhe mund të paraqiste rrezik për njerëzit e shtëpisë. Unë i mblodha grunë, vajzën edhe dhëndrin, që është Mihal Tasi, është mjek kardiolog edhe i të shi. Edhe i thashë, mërej, mërej këtë artikull, shikoni atë, ta japë unë juve, apo jo për... Në të vërtet, nuk ka qenë kjo kronika që anunçova, është një kronik që lidhet me njërin prej artikujve të rëndësishëm të atij viti, njërin prej tre artikujve pothuajse kryesor që u komentuan atë kohë dhe që ishte në kërkim të kohës humbur të profesorit Ylli Popës, do të jenë objekti një emisioni tjetër për vitin 1990, që sikur se thash mbetet një nga vitet më të rëndësishme në historinë e shqiptarëve. Rikthehemi edhe një herë te kronologjia që po ndiqni. Mënyra se si Ylli Popa, njëri prej intelektualëve të rëndësishëm vend, i cili kishte zhbotuar, pra thash më parë dhe artikullin në kërkim të kohës humbur, mori informacionin për takimin me Ramizalin në mënyrë shumë çuditshme. Le ta ndiejim. Unë atë ditë ishe me temperaturë 39 gradë, ne i virosë duket, ne i kja gripale. Edhe unë them që i thash që dhe këshu marë një ftesë që sot shukuramis ma shumë, sa duhe për ise e me temperaturë 39 gradë, jo do vete. Edhe unë dola nga shpia për të shkuar në takim. Edhe gjatë rrugës takoj e njerës që të njohur këshu, që prap ishin drejtuar për në mbledhje. Pa me për qërë ka shokora mes, asnjë nuk e dinte. Në të vërtet, askush nuk e dinte se ç'do të ndodhte në takimin me Ramizalin, në një kronik që ju e ndoqët dhe pak më parë. Le ta ndjekim dhe njerë të vetme në kronik që ka mbetur nga ky takim, është rreth 6 minuta, është një kronik mjaft e keqe në cilësinë e saj, por gjithashtu edhe të jetë e gjatë dhe e zbet, ku pothuajse nuk thuhet asgjë, për njërin prej takimeve më të rëndësishme të vitit që do dëshmonte se cila ishte mbështetja ose kontestimi që inteligjenca shqiptare kishte për drejtuesin komunist kohës. Le ta ndjekim edhe një herë materialin që ndoqëm në fillim. Sot në Pallatin e Kongreseve, sekretari i parë i Komitetit Qendror të Partisë së Punës së Shqipërisë dhe kryetari i Presidiumit Kuvendit Popullor, Shoku Ramizalia, pati një takim me një grup përfaqësuesish të inteligjencës së kryeqytetit. Mes tyre kishte shkrimtar, gazetar, artist të skenës të sektorit të muzikës, pedagog të Universitetit Enver Hoxha të Tiranës e të tjerë. Në takim ku merrte pjesë edhe sekretari i Komitetit Qendror të Partisë dhe sekretari i parë i Komitetit Partisë të Rrethit Tiranës, Shoku Xhelil Gjoni, u zhvillua një bisedë e shtruar dhe sqaruese lidhur me problemet që dalin nga zbatimi i vendimeve të plenumeve të fundit të Komitetit Qendror të Partisë. Një vend të rëndësishëm në këtë bisedë zun problemet që kanë të bëjnë me sqarimin e situatës ndërkombëtare. Shoku Ramizalia foli gjatë për zhvillimet e kohëve të fundit në botë, veçanërisht për ngjarjet në Europën Lindore, për drejtimet e politikës jashtme të vendit tonë dhe qëndrimet e Partisë së Punës e të Shtetit Shqiptar për aspekte konkrete të këtyre situatave. Ai theksoi se në çdo veprim partia e shteti ynë janë udhëhequr e do të udhëhiqen nga qëllimi i shenjtë për të ruajtur lirinë dhe pavarësinë e atdheut, pushtetin popullor dhe socializmin në Shqipëri. Duke vlerësuar rolin e inteligjencës sonë, e cila vazhdimisht ka qenë e lidhur ngushtë me fatet e popullit të atdheut e të socializmit, Shoku Ramizalia kërkoi prej saj që ashtu siç ka vepruar gjermësot,
të japë kontributin e vetë të domosdoshëm për sqarimin e masave në mënyrë bindëse e të kulturuar për zgjidhjen e problemeve që i dalin në vendit në situatën e sotme të komplikuar ndërkombëtare. Të pranishmit në takim që faqen shumë mendime e sugjerime të freskëta e konstruktive për vënien në jetë më shpejt e më me efektivitet vendimeve të plenumeve të fundit të Komitetit Qendror të Partisë. Ata theksuan se është e nevojshme të bëhet një zbërthim i thellë e i gjithanshëm i vendimeve me qëllim që ato të përvetësojnë e të zbatojnë drejt dhe që faqen nga gatishmërinë e tyre për të marrë pjesë në këtë proces. Për ta bërë sa më mirë këtë, theksuan ata, organet e partisë të pushtetit, institucionet shkencore, kulturore dhe të gjitha organizmat shoqërore duhet t'japin një informacion më të gjerë e më kualitativ mbi veprimtarinë e tyre. U vu në duke gjithashtu roli i veçant i shtypit e i propagandës në tërsi për të revolucionizuar arrënjësisht informacionet e vetë. Të gjitha këto të t'i shërbejnë më mirë punës sqaruse, bindëse e edukative me komunistët e masat dhe mobilizimit të tyre për përballimin e situatave dhe realizimin e detyrave. Diskutimet të shumta u bën edhe për disa probleme që kanë të bëjnë me aspektet të demokratizimit të jetës së vendit, siç janë ato të raporteve kuadër mas, të luftës kundër burokratizmit e liberalizmit, të zbatimit e mbrojtjes së ligjshmërisë socialiste e të tjerë. Për këto fusha u bën mjaft vërejtje të drejta dhe u konkludua se me një punë më të shkathët, të menduar e të organizuar mirë, janë të gjitha mundësit që të metat e dobësit të ndreqen. Në ndërhyrje të tij, shoku Ramizalia përsëriti edhe një herë se procesi i demokratizimit në vendin tonë është i pakthyeshëm. Ai shpjegoi kuptimin politik, ideologjik e praktik të masave të shumta që ka marrë kohët e fundit Partia dhe Pushteti Popullor në fushat politike, ekonomike, kulturore, sociale e të tjera. Ai u ndal gjithashtu në shpjegimin e disa momenteve kyçe të mekanizmit të ri ekonomik, vënja në jetë me konsekuencë e të cilit do të sjellë me siguri një transformim e përparim të ndjeshëm e të shpejtë të vendit tonë. Për këtë duhet punuar, theksoi shoku Ramiz, jo vetëm me mobilizim e përkushtim të madh, por edhe me dije e imagjinat për të kapërcyer vështirësit që do të dalin e që janë të natyrshme. Rëndësi kanë, tha ai, sidomos për sosjet në sistemin politik, duke rritur rolin e organeve të zgjedhur. Forcimi i rolit të pavarur të organizatave të masave, përcaktimi më mirë i marrëdhënieve parti-shtet, përsosja e sistemit të zgjedhjeve në kuvendin popullor e në këshillat popullore, vendosja demokratike e kuadrove drejtues në aparatet shtetëror ekonomik e të tjerë. Biseda, e cila zgjati disa orë e që u zhvillua në një atmosferë të ngrohtë të çiltërt, u karakterizua nga një frymë e lartë gatishmërie, e ndjenjë atdhe dashurie, nga një preokupim serioz e vendosmëri për të vënë të gjitha forcat krijuese në shërbim të popullit e të atdheut socialist. Po si e kujton njëri prej protagonistëve të takimit, njëri prej atyre tre personave që u fokusuan më shumë në takim, kirurgu, kardiologu Sali Berisha, momentin kur mori njoftimin dhe vendimin që ai kishte për qëndrimin që do të mbante në këtë takim. Le ta ndjekim. Njoftimin për takimin me Ramizalin ma ka dhënë një ditë para një instruktor i Komitetit të Partisë Tiranës, Gzim Halili, i cili më thotë se kam dhe dy ditë që po të kërkoj, sepse je i ftuar në takim me intelektualt, dhe unë e kam mirëprit shumë këtë ftesë. Me njëherë, sepse më njoftoj për këtë në bulevard, dhe kam takue pas pak minutash në shëtitje Ismail Kadarin dhe Besnik Mustafën. Dhe kemi diskutuar, Ismaili më tha që kam marrë ftesë, dhe jam nda me ta, kam shkuar drejt në shtëpi, kam punuar gjithë mazditët, kam shkruar një deklarat prej 7 faqesh, duke dyshuar se nuk do të jap fjalën. Dhe në rast se nuk do të na jepte fjalën, atëherë më mbetej të bëja deklaratën në pranit të intelektualve që ishin aty.
Po cili ishte thelbi i bisedimeve dhe i debateve? Qëndrim bajtën intelektualet përballë Ramiz Alis? A u diskutua për pluralizmin politik? A u diskutua për dhunën që organet e Ministrisë Brendshme, sidomos ato sigurimit të shtetit, po ushtronin ndaj qytetarëve shqiptar? A pati debate të tjera të cili ishte thelbi i tyre? Ne kemi shkëputur nga i takim prej rreth 4 orësh, pra 4 orë të plota, thuajse 10 episode që përbëjnë të gjitha ato episodet më të diskutuar në 17 vitet e mpasme. Pjesa më e madhe e intelektualëve ankohen që në momentin e parë, pra në momentin në hyrjen e tij që ka zgjatur rreth 1 orë, Ramiz Alia ka qenë tejet agresiv lidhur me pluralizmin politik dhe me mënyrën se si po ndodhin transformimet në Europën lindore. Shumica e intelektualëve kanë justifikuar qëndrimin e tyre pasiv pikërisht me këtë qëndrim, pra me qëndrimin e Ramiz Alis ashpër në momentet e para. Por çfarë tha Ramiz Alia për situatën politike në rajon dhe për ato që zhvillimet që priteshin në Shqipëri? Le ta ndiejim pra momentin e parë nga 10 episode që ne kemi nxjerr nga takimi i Ramiz Alis me intelektualet. Doja këtë të vijem duke në radhë të parë një herë që siç jeni ndjeni situatat në përgjithësi, qoftë situata e jashtme, qoftë në situatën e brendshme, ka ndryshime të mëdha. Në qoftë se i krahasojmë, të themi, të thonë, një vit më para, të themi. Dhe këto ndryshime, mbi të gjitha, kanë ndodhur në lindjen europiane, në Bashkimin Sovjetik, edhe në të gjitha këto vende tjera. Ku mundet të themi pa egzagerim, që në këto vende reaksioni vendosi pushtetin e vetë. Pa i zbukuru gjera, të? Socializmi i la vendin zyrtarisht kapitalizmit. Në fuqi, në këto vende erdhen forca të borgjezis, erdhen antikomunist edhe disident të deklaruar antikomunist. Natyrisht, këto ndryshime i kanë dhënë zemër reaksionit në gjithë botën. Dhe mund të themi që sulmi kundër socializmit, si rend shoqëror, kundër partisë komuniste, kundër komunistëve, sot është më i egër se kur. Asnjëherë në historinë e lëvizjes komuniste, të paktën të pas luftës së dytë botërore e këtij, nuk ka qenë një sulm kaq i egër sa që është tani. Kudo borgjezia dhe reaksioni me arrogancë sot po përpiqet të imponoj normat e veta, të imponoj dhe diktoj recetat e veta të zhvillimit vendeve të ndryshme. Kalë beteje në të gjithë këtë luftë të reaksionit janë bërë pluralizmi politik, të drejtat e njeriut, privatizimi dhe tregu i lirë mbi këtë bazë, konceptet të cilat vëmëre jo vetëm që zënë faqet të tëra të shtypit të propagandës të vendeve të ndryshme, por edhe janë institucionalizuar në organizatat të ndryshme ndërkombëtare, si që është për shembull tregu i përbashkët, si që është mledhja e Helsinkit, kupton, si që është fondi monetar apo klubi i Parisit e tjerë tjerë. Do më dhenë, këto shtrojnë edhe si kushte pjesëmarrje në këto organizma të ndryshme. Këto janë në qendër të propagandës të zërit Amerikës, të radio televizionet të ndryshme, të konferenceve ndërkombëtare që bën e tjere tjere, të cilat juve i ndiqni, i shikoni, i dëgjoni, dita me ditë. Kjo është paka shumë, ka që desha të them për situatën ndërkombëtare në tërsi, si vlerësohet dhe si shikojmë ne zhvillimin e saj. Tashi, në këto situata, shigjetat e reaksionit janë drejtuar kundër nesh. Dhe ka një logjik të thjeshtë. Në qoftë se
në Europën lindore, socializmi u përmbys, në Bashkimin Sovjetik, socializmi mori fund, nuk ka arsye, kupton, që në Shqipëri të ekzistoj, si pas mendjes të burgjezis. Prandaj edhe sulmi i reakcionit kundër Shqipërisë socialiste, është një sulm, kupton, i rrept. Po cilat ishin debatet kryesore që qenë midis intelektualve dhe ramizalist në këtë takim? Le të nisim nga një bisedë që ka zgjatur thuajse 4 orë ndarë në dy pjesë midis dy seancave ka pasur një kafe të shpejtë në Pallatin e Kongreseve në Tiranë. Në pjesën e parë ka pasur dy ballafaqime me të forta me Sali Berishën dhe një tjetër me Ismail Kadrain. Le të nisim nga i pari, një ballafaqim lidhur me një djalë i ri i cili ishte vrarë në dy korrik të vitit 1990 duke hyrë në ambasadën gjermane dhe që më pasu bë kazus i debatit mbi informacionin midis sekretarit parë dhe kardiologut Sali Berisha. Le ta ndjekim. Unë mendoj që pazi tash do të jetë i vërtetë. Apo i vërtet... Mendoj se, ja po unë po jep një shemë. Lidhur me ulla komunikata për ngjarjet e dy korrikut. Plagosjet lehta. Tjetri si? Ishte pati plagosjet lehta. Po. Tjetri 16 vjeçari ishte duke vdekur në spitalin numër 2 dhe që siç dihet vdiq. I bënte roje ambasada gjermane një dy ditë rresh në garda ku ambasada diplomat pastaj ikën. Tashi Thuj sa dush ti ati personelit tim, am të apërë që spatit, që pati plagosit e ta, që këtu, këto fakte, mirë po është një spital. Po mirë, më falë. Më falë një vetë aty. Jo, dale prit ti. Kush ishte ai që u plagos rënd? Unë nuk u mora, thëm dhe. Jo, po dale, me që po e thuti tani, po na u përgjishti, kush ishte ai që u plagos rënd? Një nga ata. Ku u plagos? Nuk e di. Ku? Nuk e di. E po pse, kur se di, po si e thuti, ja, ti po na dizinformon ne tani. Pse... Po, bujasës, po në e thua, ti thua vetë, qiko, jo, Sali, prit. Po dale, more, Sali, nuk po të bëja shunë, por ti po ngrish me një test të drejtë, që informacioni duhet jetë i drejtë. Kështu? Bukur, a herë bëja dhe ti drejtë. Ti më thua që ky djalë ishte kështu, dakord jam me ty. E para e punës, a i djalë nuk ju erdi atë ditë në spital, se e di këtë qështë, i mirë. Kupton? A i djalë, kupton, u plagosë kur hyri maqina me vrull. Hodhi, do më thënë, qau murin e ambazadës, një maqin. E kupton? Dhe një njeri atje i polici qëlloj. Bukur, qartësht. Po ai djalë ka nejt 3 ditë në ambazadën Gjermane. Dhe pas 3 ditë shka artë në spital. E kupton? Kështu. Jo. Po them që kështu është historia, kupton. Kur u dha komunikata, ai djali ishte brenda namazat, nuk kishte ardhur në spital. Në qofse duam të themi atë që ishte. Dakord, unë prandaj po them. Unë jam dakord me ty në parim që duhet me qenë sakt, po mund t'i bëjmë sakt atëherë. Në qofse duam saktësi, ti themi sakt gjërat. Tu ka një gjë, shëgoramis. Si? Nuk mund të thuash këtë gjë që ka ndodhur kështu. Cila? U tha që u plagosën njerës. Qa do të thonin tjetër neve? Tu ka një të metë për mua. Qa duhet të thuesh tjetër? Duhet një konsekuencë në informacion. Do me thënë, këtë njarje, spitali, nuk e njohë kështu. Ja, doktor, nuk e ka njohë kështu. Edhe unë, kështu e kam dëgjuar. Ta zëmë di, më falni. Ere, në qoftë të se, njahë ndryshe, edhe krijoj një dezinformacion të këtillë, duhet të ishim neve konsekuent, ose drejt përgjigjeshim me informacionin ton, ma vonë se komunikata që u dha, se ma vonë një gjau dezinformimi, ma vonë vajti djali atje. Do dhe që atë ditë. Ma, të me njërës të ishim të për... Ajo ndodhi që atë ditë e gjithëm, flakë për flakë, ti përgjigjeshim. Unë jam në spitalin numër 1, por Veliu që punon aty, thot djali ka ardhur me njerë. Kur me njerë? Ka ardhur me datën 4 të korrikut. 4 korrik ka ardhur. Ngjarja ka ndodhur në 2 korrik. Ai djali ka hyrë atje në ambasadën gjermane në atë kohë, në 2 korrik.
Ndërkohë debati vijon me disa tematika tjera shumë të nxehta dhe kulmon me problemin për pluralizmin politik. A është diskutuar për pluralizmin politik dhe si është parë ose në zhvështrim është parë pluralizmin politik? Përpara se të shkojmë tek kjo pjesë e debatit, sikurse tash janë rreth 9 kronika që ne kemi përzgjedhur nga ky material i pa transmetuar kurrë më parë, le të ndjekim spotet publicitare dhe rikthehemi sërish në transmetim drejt për drejt. I rikthyer sërish në transmetim në këtë emision dosier mbi një nga evenimentet e rëndësishme të vitit 1990, njëri prej viteve ka shënuar thellë historinë e shqiptarëve, jo vetëm sepse transformoi ose i dha fund pas 46 vitesh regjimit komunist në Shqipëri, njëri prej regjimeve padyshim më tragjik të shekullit historisë së shtetit shqiptar. Por edhe se solli mjaft transformime, ky vit i cili kulmon në ngjarjet e ambasadave, në zgjimin popullor dhe të atët intelektualve, dhe në ngjarjet ose lëvizjen e studentëve dhjetorë dhe krimin e pluralizmit politik dhe krimin e Partisë Demokratike si partia e parë opozitare në vend, është padyshim një nga momentet e rëndësishme të historisë sonë. Jemi përqendruar sot tek takimi i Ramizalis me intelektualët në 12 gusht të vitit 1990, një moment i mbetur mister me shumë pikë pyetje, i komentuar shumë herë nga palët, por që asnjëherë nuk ka ardhur ashtu siç ka qenë. Ne por i sjellim kronikat direkte të këtij takimi. Pamjet televizive nuk kanë mbetur më shumë se 6 minuta nga ajo që mund gjeni, por pamjet që ne po sjellim është regjistrimi i plot i zërit të këtij takimi. Le të ndjekim tani ballafaqimin e dytë midis kardiologut Sali Berisha dhe sekretarit të parë të Komitetit Qendror të Partisë Punës së Shqipërisë dhe presidentit të asaj kohe Ramizalia mbi informacionin dhe atë që po ndodh në Shqipëri. Le të ndjekim edhe këtë material që është gjithashtu një pjesë shumë e rëndësishme e këtij diskutimi. Shukuramis, dy informacione ka Ioni që duhet jetë kompletim me informacione në armikut. Në qofë se si japim ne informacione duke fillu edhe nga mbjetë e Komitetit Qendror, po japim radio të buja. Jo, se është e vërtet. Ja, këtu, të shini qofë se ti i beson atyri që të në radio të buja, është puna jote. Jo, se nuk është e vërtet. Po ata po disinformoj. Jo, po nuk është e vërtet. Se, jo, në fakt, shukuramis, ata punë, jo se pajmë informacion, se më prandaj shtovan që në fillim të vërtet e informacionit, se këtu në këte kompeticion fiton informacioni sakt dhe i vërtet. Jo, jo, dale, e para, po, nuk është e goditur fjale kompeticion, kupton? Se nuk bëjmë në i garë, kupton, për informacion. E dyta, përsa i përket Komiteti Qendror, Komiteti Qendror i Partisë umlos më datën X, dhe në dark, jo ma të nesëm, por në dark, u dha njoftimi edhe u dha fjalimi që mbajta unë në plenumin e Komitetit Qendror për arsimin. Të nesërmen, u diskutuan probleme tjera dhe u dha materiali për plenumin. Prandaj, nuk u pati asnjë kompeticion, dhe nuk pati... Jo mirë, por nuk pati... Po ti, për cilë mledhim? Jo, më falë, unë e kisha fjallin tek informacioni si informacion shukuramizë. Me, unë, po jakë një shemë tjetër... Jo, atë e që kapë dhe thashmë, po... Dakor, atër unë për e gjarët e kavajzë. Ne e shumë kështë në ashtonë, asti fjallë për të. Thuaj... Asti fjallë për të shtë ashtonë. Ne zdim gja vetëm që a kemi marrë vesh rrugve me këshu. Unë këte e konceptoj që... E drejt është, e drejt është. Shumë e drejt. Në Shkodër nuk ka ndodhur ndonjë gjë. Me përjashtim të atyre të janarit. Në qofë se do të dish ti... Po, për janarin, për janarin. Po, për janarin nuk ka ndodhur asgjë, kupton? Por, për kavajin, po. Së është tanë asgjë, nuk është tanë, është si është e drejtë. Po, a kishe në isynim Ramizalia në këtë takim? Që kërkon të e nga intelektualet? Thjesht po të ndonde... t'ju taton të atyre pulsin për të parë se si do të reagonin dhe ndryshime, kërkonte që ata vetë i kërkonin ndryshime, apo kërkonte ti trëmte që e kundërta, që të mos tentonin të prishnin së të adokuon vënd. Le ndjekim dëshminë e 17 viteve në pas të Ramizalis. Pse organizuat takimin me intelektualet në gusht? Thash për para që gjendja e brëndshme në vëndë, do më thënë kërkonte një zhvillim të politikës brëndshme, veçanërisht mund të thashë isha për atë kupton që të zhvillohej pluralizmi i mendimit. Dhe njëkohësisht disa reforma që do të lehtësonin, si thua, ecjen përpara të vendit tonë në ato kushte shumë të vështira në të cilat gjendej Shqipëria.
Dhe unë gjykova që ne kishim nevoj për krahjen e intelektualve. Dhe diskutuam, unë mlodha ato, nuk i mlodha në Komitet Qendror të Partisë, po i mlodha në Pallatin e Kongreseve, me qëllim që të mos merrte një karakter partiak kjo mbledhje. Aty ishin njerëz edhe pa parti, jo vetëm njerëz komunistë. Dhe diskutova lirshëm me ta. Dhe jo ashtu si që bën aluzion në kush, ku plonë që po rizikoheshim se mund të në arrestonin, mundet, nuk, ato ishin prala që kanë lindur në bazë viteve 90, ku plonë. Në fakt, as njeri nga ato, as u arrestu, as nuk pësoj në i gje, ku plonë. Duhet të them që një pjesë e madhe e pjesë marësve u shprehën lirisht mendimet e tyre. Nuk foli as njeri për pluralizmin partijak. Unë thash edhe tendenca ime, mendimi im, ishte që akoma s'kish ardhur koha, duke marrë parasysh rrethanat në të cilët zhvillohej vendi dhe niveli kulturor politik i masave. Që unë gjykoja se në atë kohë akoma nuk ishin pjekur kushtet për një pluralizëm partijak. Me gjitha te, me që asë njeri nga këta nuk foli, për në shtrovë unë pyetje, morë, që mendoni për pluralizëm partijak? Filluan në një, ta shpjegoj teorikisht që është, si është, që është kjo. Sali Berisha foli, tha, kupton që mendimi im është nuk ka ardhur kohë, nuk ka ardhur kohë, sepse mungon kultura politike, mungon përgatitje kulturore e njerëzve për këtë çështje. Dhe unë jam, thaj, shprehimisht që të zhvillohet më shumë pluralizmi i mendimit. Dhe bile bëri propozim që ajo zëri popullit të kaloi mos tjetë më organi Komitetit Qendror të Partisë, po tjetë organi partisë në mënyrë që njerëzit jenë më të lirshëm për të shkruar në te dhe jo, kupton, si kur janë nën kontrolin e Komitetit Qendror të Partisë e tjerë. Ndërsa Ismail Kadarja nuk foli fare, kupton. Unë bile ju drejtova direkt, thash, more, Ismail, që me ndonë ti për te? Dua të them, unë i kam pas marrëdhënie shumë të mira me Ismail Kadarin, no, që për para. Edhe prandaj u drejtova të mamë në këtë formë. A i u përgjigj, ta unë tha, nuk e kuptoj mirë, tha, këtë çështje të pluralizmit, tha, këto probleme politike. Unë i thash me shaka, thash në qovë se ka njeri që e kupton i e ti, po, nuk do të flasësh, është punë e jote dhe mos folë. Edhe nuk tha gjë, me fjalë, ashtu më qeshëm të tërë, kupton me këtë batutë dhe asgjë më tepër. Kjo ishte mbledhja. Unë do të them këtë që mbledhja që për mua, që një mbledhje e mirë, pozitive, dhe njerëzit shprehën mendim, pati kritika, pati vërejtje në atë mbledhje, pati sugjerime si duhet zhvilluar më tej, kupton çështja e pluralizmit, mendimit, si duhet bile pati disa vërejtje lidhur me organet e sigurimit shtetit e tjerë, me policinë e tjerë e tjerë. Në të vërtetë, siç dëshmon dhe në librat e tij, si dhe në disa intervista që ka dhënë më pas, Ismail Kadare kishe vendosur të mos fliste. Gjithsesi, gjatë takimit me intelektualet, për gjatimit të Ramizalis me intelektualet, ka të paktën dy ballavaqime, disi më kulmore, Ismail Kadares me Ramizalin. Njëri i takon pluralizmit, tjetri i takon dhunës verbale që po zhvillohej kundër vizitës së Perez de Cuellarit që kishte ndodhur disa muaj më parë në Shqipëri nga drejtuesit e lartë komunist kohës. Le të ndjekim këto dy dëshmi, duke nisur nga e para, pra ballavaqimi i parë i Kadares me Ramizalin në mos gaboj për pluralizmin ose për. Le ta ndjekim dëshminë e parë dhe më pas kthehemi tek e dyta. Lidhur me këtë pluralizmin që shtrohet këtu, që unë nuk e kam të qartë shumë, të kam drejtë akoma si në ana juridike, se statusin e pluralizmit, domethënë. Shiko, pluralizm, status, e di që ke me të ti. Po si, se di këti. Më thot në njëri që se di mirë, po ti më se dish. Si se di, ne di, e di. Ose më mirë që kuptohet me të fjallë të keneve. Që kuptohet, kuptohet, përveç partisë punë Shqipërisë, të ketë edhe një parti tjetër, socialdemokrate, republikane, një parti liberale, një parti, kupton, të gjelbër që thaj, kupton, ja kjo është. Kuptoj.
Jo, jo, këto janë, ja, kjo është një parti tjetër. Një problem shumë e vështirë në fakt për të trajtuar aktualisht, sepse këto ka dhe shumë... Qiko, problemi është tu... Narkes politike për të problem. Narkes politike ka edhe ky është i tëri politik. Ta shi, jo që të mos e ashtu që ta problemet unë këtë për muhabet. Unë mendoj që ky problem është tepër delikat dhe ne nuk duhet të pranojmë pluripartitizmin. Kupton? Si ti bësh e qysh ti bësh dredha propagandës jashtë, duhet menduar, duhet reflektuar. Për çfarë? Çështja nuk është, të kuptohemi, se ka disa njerëz që thonë, kupton që sa është ai gjë, kupton, ku ka parti që mund t'i bëj ball partisë tonë. E kështu është. S'ka parti që s'mund t'i bëj ball partisë tonë, kupton? Por kupton, ajo që po ngul kam reaksionin në këtë çështje, ngul kam pikërisht pse e di që me këtë kjo është e çara e parë e madhe në unitetin kombëtar. Dhe u mendoj që problemi i unitetit kombëtar, sidomos për ne, sidomos në kushtet tona politike në të cilat ndodhemi, është një problem shumë i madh. Por edhe për çështjen e pushtetit. Tjeni të bindur, kupton, që hapja e këti shtegu është ajo sulmi i parë balë për balë për likuidimin e pushtetit popullor. Qoftë ekologjist, qoftë liberal, qoftë që të doni. Por ka pasur dhe një pik tjetër kulmore në ballafaqimin midis Ismail Kadares, padyshim intelektualit më të njohur në vend, dhe presidentit Ramiz Alia. Le ta ndjekim, ajo lidhet me mënyrën se si udhëheqja komuniste e kohës po talli mbas shpinë me sekretarin e përgjithshëm të organizatës së Kombit të Bashkuar Pres de Kuelarin, duke e quajtur një vizitë nga e cila nuk do të reflektonin asgjë. Le ta ndjekim këtë dëshmi. Për inteligjencën, besoj se nuk ka, është një gjë absolute që inteligjenca shqiptare është për lirinë dhe pavarësinë e vendit pas një diskutim dhe për këtë shtet që ekziston dhe është për stabilitetin e tij dhe që të vazhdoj gjithmonë. Megjithatë, duhet pranuar se ka njerëz në Shqipëri që mendojnë që të kundërtën disa herë. Mendojnë nga padia disa nga... Po gjithashtu, kjo është stres njerëzish, që mendojnë këtë gjë nga padia ose nga një dashakëqësi e lindur disa herë, sepse është ka një skenar të vjetër që për inteligjencën gjithmonë dyshohet shumë lehtë. Domethënë goditet shumë lehtë inteligjenca. Zakonisht ku ta gjejmë ajo gjem këtë inteligjencë? Është e vjetër kjo nga shegullore, është domethënë. Po besoj se historia ka treguar vendit ton përpara dhe aq më tepër këto 50 vjet se sa interesuar është inteligjenca shqiptare, se ajo ka lidhur vetëm me këtë strukturë shoqërore dhe me këtë komb dhe nuk ka s'ka ku të mbështetet në asnjë bazë tjetër, se thosh. Dhe nëse ajo kërkon ndryshim gjërash, evoluim, zhvillim, i kërkon vetëm në emër të kësaj, në emër të dhe të asgjë tjetër. Tani tek ne ka disa herë gjëra çorientuese që shkaktojnë, më duket mua, dhe një nga këto që ndodhin kohët e fundit, një cilësim që mund të bëhet fjalës e saktë, një çorientim. Çorientim në shtresat ndryshme të popullsisë. Çorientimi është qoftë nga influencat, nga dëgjimi i radiove, televizionit të huaj, nga fashë themet, por qoftë nga qillon çorientim, qoftë nga kuadrat tona nga brenda. Të folurit kontradiktor dhe papërgjegjësi, më duket mua, ka shkaktuar shpeshherë i ka ushqyer këto flukse fashë theme që kanë qarkulluar në sinjë erë në gjithë vendin. Të folurit papërgjegjësi bëhet nga disa arsye, po një pjesë e kuadrove i bëjnë nga tendenca për të dukur ultra-revolucionar dhe kanë shkaktuar, mendoj, dëmet mëdha. Disa biseduam në pushim për disa, lidhur me Perez de Kuelarin, që mendoj unë filloj një proces mosbesimi, ose u shqyje procesi mosbesimit tek masat i pomerte, masat demokratike, pikërisht me të folur në papërgjegjësi që bën shumë kuadra, ndaj këtej kundër Perez de Kuelarit, pas i kësti nga Shqipëria. Se thua që ishte hapi parë që u bë, që ishte për mua fatal, për të mbjell kudo dhe më thënë, për të shpërndarë ca e kanë bërë me qëllime, sa duke ca pa qëllim, ca nga injoranca, ca nga për të daluar, nuk e di pse, po ama kjo ndodhi. Vazhdon... Po mirë, gjem, është kështu... është absolute shumë. Jo,
Ash ka që sakt kjo që thua ti? Shumë sakt, e di të gjithë. Për këtë Perez de Cuellarin që nga fol kudo kundra? Jo, të gjithë auditorët duhet të dëgjuar. E kanë dëgjuar të tërë njerëzit? Ha? Po mirë, është për hap për mua Aslan në Durrës, po është folur Gjediu? Biseduam të Shqiprin, vesh. Biseduam të Shqiprin. Është folur. Nuk e di? Mas. Vajzdojnë disa herë, shokur Amis, udhëtime kontradiktore. Për shembull, tamam në procesin e demokratizimit, që themi ne, të këtij debatit, të pluralizmit, të mendimit, të kemi mendime të ndryshme me njëtin qëllim. Për shembull, thirret Gazeta Drita dhe i thuhet, këtë debat do ta mbyllësh, ja, para 3-4 ditësh. Me urdhër. Çfarë debat për lehtësinë e mesjetës shqiptare? Pa asnjë arsye. Nuk e besoj që është thirr Gazeta Drita dhe është kanë urdhër ta mbyllin. Po, kështu më kanë. Që ta mbyllin? Ja, për redaktor. Ja, për 3 javë. Nuk e besoj që ta mbyllin. Por ai debat për të mbyllur, unë nuk jam që të mbyllet debati. Kupton, por do më thënë, ai lloj debati nuk është debat. Po si e kujton, ose si e komenton qëndrimin e ti në atë takim, Ismail Kadari në një intervist të 8 viteve më vonë, le ta ndjekim. Besoj duhet jetë gati. Vetë kjo gjë që unë i kam thënë, unë se kuptoj çdo thotë kjo. Jo duhet të shqetësoj, çdo më thënë kjo, unë ti them. Kur ai më pyet, unë them, nuk e kuptoj çdo thotë fjala pluralizëm. Vetë kjo duhet ju diçka ka ndodhur atje, fshihet, nuk tregohet në ato pozicione globale. Dhe ka ndodhur kjo që në një mbledhje 4 orëshe është folur për pluralizmin vetëm 3 minuta. Ishte një truk i sigurimit shqiptar dhe i Ramizalis për të krijuar legjendë vetes të ky udhëheqës liberal dhe inteligjenca shqiptare nuk vlen asnjë lekë sepse janë këta që e mbajnë. Domethënë ishim ne shkrimtarët që donim të vazhdonte diktatura dhe ky udhëheqës i madh i ndritur i liberal donte që të ndryshonte dhe po i pengonim neve. Unë pasi kisha bërë atë letër, pasi isha betuar që totalisht Shqipërinë në rastin më të parë për të nxjerr maskën këtij njeriu, sigurisht do t'i thosha këtë frazë, sidomos pasi ndërhyrje të tij, tha, do të bisedojmë tash për pluralizmin. Po dëgjoni një gjë. Me të dhënat që ka shteti jon, tha, burgjezia ndërkombëtare po përdor këtë truk të pluralizmit për të riaktivizuar agjenturën e saj në Shqipëri. Tani tha Berisha ose Bashkokreve filloi na pyeste për kjo që. Domethënë bëri ju agjentët ngrihuni tash flisni. Prandaj unë thash, unë nuk e kuptoj çfarë thotë kjo fjalë. Dhe pastaj thash, ky diskutim është e botuar, është tepër i rënduar politikisht. Kjo ishte përgjigje për insinuatën e shëmtuar që ai bëri, për frenimin që ai bëri, domethënë që flisni po deshët për këtë, ju agjentët, më thoi të perëndimit. Kjo. Unë kisha pasaportën për të ikur dhe unë mund të flisja, s'kisha frikë, se mund thoshja. Kjo. Nuk bëj asnjë fjalë për të dënuar në atë kohë. Ishte jashtë nuk duhet tepruar ato rreziqet. Mu do të më pengonte i keni jashtë. Kjo është e vetë. Por në pjesën e dytë, pra më njëherë pas një pushimi të shkurtër në hollin e Pallatit të Kongresëve, kanë vijuar sërish debatet. Debatet janë fokusuar tashmë në disa personazhe të tjerë. Rikthehemi te një debat tjetër poshtë mjaft i përfolur më pas dhe që nuk është dëshmuar asnjëherë. Ai midis Ramiz Aliz dhe Sali Berishës, lidhur me qendrimin e sigurimit të shtetit dhe forcave të dhunës, Ministrisë së Punëve të Brendshme ndaj qytetarëve. Le ta ndjekim këtë moment debati. Vetëm një mesaj të tilë që çdo rrafje e paligjshme dhe që ju themi të vërtetën do të thënë kanë qenë aq të shumta, po flasë unë shkoja tek në spital tek stacioni 3 më mirë dhe autobuzi në vide do të thënë se çdo ditë policia do të mante njërës në njërë burat rregull dhe më të rregull dhe më të pashum se unë i kapte i kështë rregull i kështë rregull. Unë vetëm kaj do të duhet them, që çdo rrafje paligjshme është rrafje për ne të gjithë. Ata janë pjesë në njeriu, çdo shqiptar, çdo pjesë territorit është pjesë në gjithë shoqërore dhe komtare të secilit për i neshë këtu. Në qofë sa ka rrafje në këtë mjë njëzit, në do që për në ka rrafje.
në këtë mënyrë përjetojmë, në këtë mënyrë suportojmë. Dhe unë ju them, e ndjej veten edhe të fyrë dhe të ofenduar, që ata do të thonë në mënyrë kaq të shpesh dhe frekuente, kanë arritë të thëjnë urdhat e ligjit. Për vendimin tim, për të quajtur se ju po e keni na thënë shumë drejt, që problemi është poshtë kësaj herë, është e vërtetë kjo. Edhe do të thonë është në bazë problemi. Por ama veprimi mekanizmi, nuk di çka bojnë zbulimet, po veprimi mekanizmi kryesor është ngjallja e mosbesimit për tën çka bën partia. Partia bën kapo shumë, edhe po të marrish masat të cilat janë marrë nga janari gjithashtu, unë kam pas bindjen time personale se janë shumë para psikologjisë përgjithshme shoqërore të Shqipërisë. Ama dalim me primë, i rrafi ata djemë që ka janë fut për të marrë pashaportën, i rrafi. Ka që shumë është komentuar, në falë, ligji do t'ishte për vendimin tim, ata do denoshin se në qofë se dy punëtorë rrifnin dy oficera sigurimi që shkonin për detyrë në një nërmarje, ata punëtorë të humbisin vendin e punës dhe futeshin mbrëma për këte prate. Pra, unë them që një komision hetimor, publikisht, për të që se kjo ka shqetsu shumë kjo problem, themi të vërtetën dhe më nga, edhe ka shqetsu edhe një, për të dhënë përgjigje, dënimet e merituara, atyre që kanë tejkaluar të kompetencat dhe që kanë thyrur atë, ma thot menja që është në dinjitetin e shoqërisorëve të fortë saj, nuk është edhe asnjë gjë. E dyta, kisha një problem lidhur me, shoftë folin problemin e informacionit, nuk kam çka thënë, mirë është që ne të informojmë dhe detyrimisht të kërkesh shumë listë të informojmë nga partia. Nga asnjë informat tjetër. Ne do të informojmë nga partia për të çka ndodh dhe të japim edhe mendimet tona të mira të shitikeni. Së fundi kam një problem për vetë partinë. Tashti partia ka bërë gjithë ndryshime gjatë këtyre muajve. Mendoj unë që është marksiste. Duke ndryshuar realitetin ndryshon vetën e tij njeriu. Edhe partia duhet të ndryshojë vetë vetë në disa aspekte, në disa gjëra. Po marr për shembull mendimin. Unë e konsideroj të domosdoshme pluralizmin e mendimit për pse e marr këtë. Pluralizmin e mendimit apo pluralizmin partiak? Jo, pluralizmin partiak nuk mund të them se është. Do ta shtrojë ai çik. Që mendim keni ju? Më falë, unë... Jo, do të thoi që këshu unë. Mirë. Se... Thash që... Unë për jasë... Sigur të hapim i qik edhe këta problemet këtila? Debati për pluralizmin politik do vi pak minuta më vonë, do jetë një debat thuajse i tensionuar dhe thelbi i gjithë takimit Ramiz Alis me intelektualet. Por përpara sa të mbrim të ky moment, le të ndjekim se cili ishte perceptimi ose si ishte përgatitur ose ku ishin pikat që Sali Berisha kërkonte të përqendrojë në këtë takim siç dëshmon ai 17 vjet më pas. Le ta ndjekim. U ishte përgatitur përpara. Unë kisha bërë një material përpara. Materiali im ose ajo çka kisha shkruar kishte tre shtylla kryesore, sepse ato, në botë kuptimin tim, ato ishin shtyllat e asaj periudhe. Glasnost, do më thanë informacioni, dhe kjo ishte një nga gjërat më kryesore, më ngodhë informacioni. Të ndodhë një gjitha ato ngjarje, nuk thuhej një fjalë. Gjithë shka mbytej me heshtje. E dyta, të drejtat e njeriut. Ajo përbënte një çështje madhore. Vitin 90, për ata që rikthehen, nuk ishte vit i ekzekutimeve politike, apo i proceseve të mëdha politike, por ishte vit i reprezaljeve më masive në memorien time ndaj qytetarëve shqiptarë. Vit në të cilin një batalion famkeq rrifte qytetarët në Shkodër, në Tiranë, në Kavaj dhe kudo. Pra ishte vit shumë represif në këtë aspekt. Ndaj dhe çështja e drejtave të njerëzit ishte çështje kryesore.
Dhe e treta, në atë deklaratë që kisha përgatitur, ishte roli hegemoni partisë. Po të analizoje sistemin totalitar komunist, ai sistem, ligjet e ti, kishin ndaluar dhe fenë në Shqipëri, por nuk kishte nene që ndaloshin partit. Mirë po, kishte një super nene, i cili ishte në të gjitha kushtetuta që të vendeve që shtrieshin nga kanali Korfuzit Kamçatka, nga dyshu e Kamçatës. Dhe ky super nene kushtetuës ishte roli udhëheqës i partisë. Duke a dhanë partisë rolin udhëheqës, pra pushtetin me kushtetutë dhe ligjë, gjithçka tjetër ishte vetëm satelit i saj. Unë në takim kam qenë i përqendruar ose i para përgatitur të shtroj këto tre çështje të rëndësishme dhe unë mund të them se ato i kam shtruar me të gjithë forcën që unë besoja. Por që biseduar realisht midis kardiologut Sali Berisha dhe sekretarit part të Komitetit Qendror të Partisë dhe presidentit kohës Ramiz Alia për pluralizmin, a ka pasur një debat në këtë drejtim dhe si është shpreha që më pas u komentua shumë nga dyja palët, kur më stuaj kur e Sali Berishës? Le ta ndjekim këtë debat i cili është thelbi ose ekstrakti dhe më i komentuar më pas i gjithë takimit të Ramiz Alis me intelektualet, një pjesë e cilit është botuar madje edhe në librin me kujtime, vetëm kjo pjesë në librin me kujtime të Ramiz Alis, unë Ramiz Alia dëshmoj për historinë, por padyshim i shkurtuar, transmetohet për herë të parë. Le ta ndjekim. Mos na e ligji që sancionon rolin e vet. Cin? Ligji që e shpall forcën heqëse. Po mirë, po the ligjin, pavarësisht. Aty vim, ha? Jo, ma, jo, e mora vesh, ku e këti. Po thash, po the që mohohet roli udhëheqës, të kuptohemi, asgjë s'vendosim ne këtu, por ajo presupozon të kesh parti të tjera. Do më thënë, ti je me këtë tes. Unë t'ja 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 unë. Jo, mos e shikojë ti çështjen e përgatitjes. Shikojë ti... Are, ti mjek kirurg. Po. Ha? Kur fut thikën, ti e di çdo gjësh. Dhe di vosh për kirurgun. Mirë, gjamba, aty afër jeni. E, mirë, dakord. Por do më thonë, sidoqoftë, në qoftë se do të pranoqë një tezë, duhet të shikosh fundin. Por që të mos jetë e sankcionuar në kushtetut, unë jam... Mirë, ajo është një problem tjetër. Unë jam për të mos jetë kushtetut. Se çfarë force që ka atjersa e partia do të tregoj vetën e vetë me gjithë dëmtarinë e saj që meriton atë që edhe saj atë që meriton, jo atë që jep ligji. Debati për pluralizmin do të formëzohet pak më vonë në mënyrë më konkrete në një bisedimi midis Ramiz Alis, Luan Omarit dhe Napoleon Roshit, ku përmendet për të parë ideja e krijimit një partie ekologjike. Dhe më pas do të vijojmë dhe me debatin e fundit midis Ramiz Alis, në të cilin ai shpjegon pozicionin ndaj Stalinit dhe ndaj Kosovës. Shkalojmë pak sekonda spotet publicitare dhe rikthehemi sërish në një material që vijon me takimin e Ramiz Alis me intelektualet dhe mbyllen me një material të jetë sekret që sigurimi i shtetit kishte përgatitur për Ramiz Alin, në cilin tregonte se si është pritur takimi me intelektualet në popull, madje se si është pritur takimi me intelektualet tek të burgosurit politik brenda në burgje. Është material sekret që transmetohet për herë të parë. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë në këtë emision mbi takimin e Ramiz Alis me intelektualet të vitit 1990, një nga pikat kulmore të këtij viti, i cili gjithashtu në vetvete është një ndër vitet më të rëndësishme në historinë e shqiptarëve. Vijojmë me një moment tjetër kur duket se formëzohet ideja e pluralizmit politik në diskutimin midis Ramiz Alis, Luan Omarit dhe Napoleon Roshit. Le ta ndjekim.
Një sekund. Ke vrapë? Kam pëtat. Kam anë jashtë. Anë jashtë. Kam anë jashtë. Ne dim që sot e thatë ju e qartë që botan e ne kërkon jo gjera kosmetike për kërkon. Iqë jo kosmetikës kërkon. Për bëshën e pushtetë popullore. A, është. A, është e qartë. Të supozojmë që do të vënë si kusht për Panimi Shqipërisë në Helsinki, ose përmandim e Shqipërinë, këto reforma qofte e formale, o lejimin e fesë, edhe pluralizme. Po. Këtu është problemi në cilën e dhe përpatë faqojmë. Këtu është aftësia jonë. Këtu është. Edhe duhet lufta jonë. Lufta jonë. Me ligë nuk duhet ndaluar krijimin e partive. Si? Me ligë nuk duhet ndaluar krijimin e partive. Me ligj nuk shndaluar, asot nuk shndaluar. Asot nuk shndaluar. Ekologjisë nuk do të kishtë arsit keqe. Po pse Sali Berisha kërkon të heqjen e nenit që kushëzon të rolin u dheqës të partisë komuniste dhe jo direkt pluralizmi politik? Ja se si e argumentohen ai 17 vjetë më pas këtë ndërhyrje. Mu të them se nga jo politikanë, njeriu që ka ndikuar më shumë se kush do tjetër të kun, ka qenë Andrej Saharov. Unë kisha lezuar të gjithë disidentet, po thuj, Solzhenitsynin, Kunderti, në tërsi librat e tyre, por ndikimin më të thellë në qenjen time, në dijen time, e kishte Saharovi, sepse Saharovi, një gjeni i shkencave, nuk u largue dhe i la shkencën e ti ku ishte mbret ishte në dhe filloj të dhe merri me të drejtat e njeriut por kërkesa kryesore e ti dhe e internonin njëre qonin në Gorki njëre qonin i bërin shumë vetëm se regali e mirë të në pritje, e mirë të në mbrojtje, edhe u dheqë të tjerë. E i dërnoj, por ky kërkonte heqjen e nenit gjasht nga kushtetute e bashkimin sovjetik që i jep rolin u dheqës partijës komunistet bashkimin sovjetik. Këte e kisha menduar shumë herë dhe ajo në formimin tim dhe në mendimin, në opinionin tim, ajo ishte kërkesa më e rëndësishme mbasi i gjithë sistemi bazohi në atënen. Në rase kënen i hiqe i sistemi, sistemi automatikisht binte. Kishte me rol u dhejsh. Rolin dhe da përsaktorin zgjedhësit. Dhe jo më neni i rolit hegemon. Pra, kam qenë shumë indikur prej indikja me një interes të jashtë zakonëshëm. Një gjigant i mendimit, Saharovi nuk ishte filozof, ishte një shkencëtar, por një shkencëtar që u larguar nga të vërtetat e fizikës për të u kthyer të këtë vërtetat shoqërore, politike të njeriut. Po cili ishte perceptimi që kishte për takimin një tjetër personazh i njohur, intelektual i njohur e saj kohe, cili kishte marrë emër pas publikimit të shkrimit të tij në kërkim të kohës humbur, Ylli Popa. Ja si e kujton ai 17 vjet më pas takimin me intelektualet dhe bisedën për pluralizmin politik në atë takim. Shoku i mi se mori një karrike dhe ul aty në mes tonë, domethënë neve nja 40 vjet sa mund të ishim aty për qark. Edhe asi nuk dinte se për qërë është ishte mledhja. Edhe thotë, ashtu me shaka, si që ka Ramizi, thotë, hamër shok, thotë, do filloj në jo për para, po do filloj, të filloj unë. Po për që të fillojshim ne? Ju nuk e dini temë në bisedës? Absolutisht, këpëtan. Po, edhe? Edhe unë bile formë, bile për me për shumë kërë Ramiz, mas mledhjes kjo, që bile mas pushimit të mledhjes,
sepse Shokuramis foli për para, foli për arritje partisë, për presionet që bëhen, për thirrjet për ndryshimet e tjera, edhe që neve do t'i mbrojme, do t'i mbëjme, do t'i mbëjme, foli në mënyrë të ashpër për armikun e klasës e tjera, tjera. Edhe pasaj në pyti neve, si e bendoli ove këtë punë. Aty pati një tutje të përgjithshme. Por takimi do të mbyllemi me diskutim të nxehtë për pozicionin e Stalinit. Një pjesë e madhe të ftuarve në sallë përfshirë skulptorin Mumtaz Drami ishin hapur për heqjen e monumentit Stalinit, një pjesë e monumenteve Stalinit, një pjesë e cilëve ishin hequr, duke nisur që nga ai përpara Akademisë Shkencave dhe ai tjetri në Shkodër, që kishte tentuar të hidhej në erë nga protestuesit në protestues të fshehur, pra në dhjetor në janar të vitit 1990. Duket se diskutimi për Stalinin nuk përbën në një problem të madh për Ramizalin, i cili tenton ta lëshoj udhëheqësin e famshëm shpirtëror deri sa i kohe të komunizmit. Por në momentin që Stalini shërbeu dhe si kazus për një debat lidhur me Kosovën, sërish midis Sali Berishës dhe Ramizalis. Nuk është më shumë debat, sësa është një qëndrim i hapur i Ramizalis, që dëshmon dhe qëndrimin e shtetit komunist kohës për Kosovën. Le ta ndjekim. Në Kosovë ka një kuptim tjetër për te. Çështja e Kosovës ti shoku Berisha është një qëndrim, një çështje me vete që duhet ta kemi kujdes ne, kupton. Edhe unë e ti veçanërisht që jemi shumë pro-kosovar, kupton, si jemi pak kosovar, ha? Do kujdes pak. Çështja e Kosovës është tepër e komplikuar. Edhe mendimet e Kosovës, e të kosovarëve janë shumë ashtu. Se për shembull, një burr kosovar, kupton, që e lexovan diku, thot në New York, Shqipëria duhet të shtrojë çështjen e Kosovës në Këshillin e Sigurimit. Unë mendoj që po të udhëhiqemi nga ato mendime, ne do bëjmë provokacione të rrezikshme. Sepse kosovari përpara se ta thotë ti duhet ta bisedoj me ne. Dhe kur nuk begenista bisedoj me ne dhe e thot atje, do thotë është provokator. Kushdo qoftë, për mua s'ka rëndësi. E kupton? Por tjetër, më fal. Jo. E kam që duhet jemi dhe ne çik, se është bërë si mod kjo Kosova. Duhet kemi çik mirë të ndjekim mentalitetin e tyre. Vajti Mark Krasniqi, kupton? Që e njohim ne, edhe kemi mik? Po, miku jo. Po bën pajtimin kombëtar në Amerikë. Me që po bëjmë pajtimin e gjaqeve, hajtë bëjmë pajtimin e gjaqeve dhe në Amerikë. Pajtim me balistët, kupton? Me gjaferdevës, ishte ky momenti i fundit i incizimit. Për te i kësaj frazët fundit ku bëhet fjalë, pra për pajtimin kombëtar shqiptar, nuk kam asnjë moment. Ishin rreth 4 orë të cilat mund të dëgjohen audio, ai mund të dëgjohet pra vetëm zëri, filmimet asaj kohe kanë përfunduar në 6 minuta që ne i transmetuam pak më parë. Ishin këto pikat më kulmore të takimit Ramizalis me intelektualet, një moment i rëndësishëm i vitit 1990, i mbetur enigmë për shumë kohë, komentuar në mënyra të ndryshme sipas kujtimeve të gjithë secilit, por kur të dëgjuara në mënyrë autentike dhe ekskluzive si në këtë mbrëmje. Po cili ishte jehona e takimit Ramizalis me intelektualet? Jehona e përgjithshme popullore ishte padyshim kryesisht pozitive, njerëzit ndoshta prisnin më shumë për intelektualet, por një rëndësishme kishte ndodhur. Asnjëri prej intelektualeve nuk kishte çuar për të kundërshtuar shokun e tij, dhe se pjesa më e madhe e tyre e kishin konsideruar këtë takim midis si dy palë, intelektualet njërën anë dhe përfaqësuesit komunist të shtetit në anën tjetër. Nuk kishte pra ballafaqime dhe debate midis intelektualeve që të ndaheshin për çështje të caktuara. Por për të përcaktuar më saktë se çjehon po vinte për këtë sigurimi i shtetit, përgatiti në 28 gusht të vitit 1990 këtë material prej një material i gjatë voluminoz prej 13 faqesh, një material prej 13 faqesh, nuk e di nëse kamera mund ta inkuadroj këtu, për sekretarin e parë të Komitetit Qendror të Partisë, për disa vlerësime e komente të elementëve armiq për situatën aktuale. Është një material i Ministrisë Punëve të Brendshme, Drejtoria e Parë e Sigurimit të Shtetit, tepër sekret me 3 ekzemplar.
që i dërgoheshin ministrit dhe Gurani Saj, pra që e firmoste, kryeministrit dhe Ramiz Alis, dhe ishte në datën 28 gusht të vitit 1990. Në këtë informacion, sigurimi e njofton të Ramiz Alin për jehonën që takimi me intelektualet kishe pasur në popull, madje në mënyrë spektakolare, dhe për jehonën që ai kishe pasur në burg. Ne kemi shkëputur vetëm një pjesë që tregon se sa i vëmendshëm tenton të tishtë regjimi, ndaj atyre kundështarve që i kishe të mbyllur pas hekurave të burgut, si që dëshmon dhe kjo pjesë e nxjerr nga ky material. Le ta ndjekim. Spartak Ngjela, i dënuar, shprehet. Takimi i sekretarit të parë të partisë me intelektualët nuk dha asgjë konkrete. Ajo ishte krejt një eufori falso, e mbushur me shqetësime. Kështu do të mbarojnë të gjithë diktatorët. Fadil Paçrami, i dënuar, shprehet. Edhe Marksi nuk ka bërë pjesë në ndonjë parti. Tërë ata që kanë shkruar vepra të mëdha, kanë kaluar në rrugën e vështërsive të persekucionit. Prandaj, presim me padurim që të bëhet ajo e dashit, siç thot populli, dhe të mprehim thikat. Fatos Lubonja, që vua Antonimin, shprehet. Këtu nuk mund të ketë demokraci pa pluralizmin partijak. Tek ne, presidenti është edhe sekretari i parë i Komitetit Qendror dhe kryekomandant. Kjo nuk shkon. Po marrim masa për të zbuluar më tej veprimtaritë armiqësore në këtë drejtim, nxitësit dhe frymëzuesit e saj, dhe po veprojmë konkretisht për të neutralizuar çdo përpjekje të elementit armik për organizim apo futjen masive në përfaqësitë e huaja diplomatike. Ishte një pjesë pra e këtij materiali që sigurimi i shtetit i dërgonte sekretarit part të Komitetit Qendror të Partisë dhe presidentit të Republikës për qëndrimin ose opinionet që kishte lidhur me takimin e intelektualëve por dhe shumë tjera. Janë materiale të jetë interesante që mund të shërbejnë në mënyrë për një emision shumë interesant dhe intensiv për ngjarjet e vitit 1990, njërit prej viteve më të rëndësishme në historinë e shekullit të kaluar të shqiptarëve, një nga momentet kyçe në historinë pothuajse 95 vjeçare të shtetit shqiptar deri më sot, një vit i cili kulmonte me revoltat e para popullore kundër përndryshimin e sistemit, me ngjarjet e ambasadave që njëherë mbeten një nga ngjarjet më të rëndësishme në kujtesën kombëtare të shqiptarëve, me ngjarjet e dy korrikut në Kosovë, si dhe me momentin e kulmor të protestave të studentëve për lëvizjen studentore, krijimin e pluralizmit politik dhe krijimin e partive opozitare në vend. Do të jenë temat e një emisioni të ardhshëm, ndoshta në momentet kyçe kur janë dhe përkujtimoret e këtij viti, pra një vit të jetë të rëndësishëm. Sot kemi trajtuar takimin e Ramiz Alis me intelektualet, një moment i mbetur pezull për arsye të mosnjohjes së tekstit dhe të plot, të cilin ne kemi sjellë në mënyrë ekskluzive pas 17 vjetësh. Do rishihemi sërish te njëjtën e ardhshme në orën 21. Natën e mirë dhe miropafshim. Thank you.